dhe. Mirë se erdhët në Klanifornia dhe kursonte. Në fakt, kur ka filluar pandemia, 20 më tepër muaj më parë, askush nuk mund të parashikonte që ajo do të zgjaste kaq shumë. Ka zëra që ky do të jetë dimri i fundit me këtë të keqe midis nesh. Por sidoqoftë, kjo mua më duket më tepër si dëshirë sesa si bindje. Në fakt, nga ato pakta të bindje që nuk ndryshon, është që humori është një ilaç që bën gjithmonë mirë për çdo shqetësim apo sëmundje. Humori në Klan quhet vetëm Klanifornia dhe unë ju ftoj ta ndiqni sonte shfaqjen e radhës. Me çfarë do ta nisim? Me një ngjarje të jashtëzakonshme pritet që do ndodhë këtë ditë. Një njoftim nga qeveria për hapjen e një institucioni të ri po merr jetë. Në pak minuta, ju do të asistoni në përurimin e një shkolle të re e cila është ndryshme nga çdo e tillë që keni parë deri më sot. Akademia e Barinj. Tita para a escola, se calhar um evonisto. Calamaia! Calamaia! Ai, tem um respeito, se filho, eu não sei. Etim, etim, respeito, respeito. Ulho, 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 për herë të parë, si që premtoj dhe qeveria, Akademia e Barinjve. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Sot ju jeni studentët e parë që ullini në këto bankat të mrekullueshme. Dhe për të inauguruar këtë akademi, na lumturon me prezencën e saj, shkëlqësia e saj, hirësia e saj, ministrja Karfica. E për e si me duat trokite, me duat trokite. Droni. Zonja Ministrë, Droni. Përshëndetje. Mirë se erdhë, Zonja Karfica. Po, Krifca, o drejtor, të kam thënë 100 herë, Krifca, jo Karfica. Ju kërkoj shumë dje, Zonja Karfica. Zonja Krifca. Krifca. Po fali, unë e kuptoni vetë, unë kam qënë këshu, patronazhist periferie, ju më bëtë drejtor, Zonja Ministrë. Ja, për najsi të jem këtu me ju në celjen e hapjes së Akademisë së Barinjve. Edhe njërë, mirë se erdhët. Mirë, të dashur Barinj Digital. Ky vend, si që dim të gjithë apo jo drejtor, e ka një krye çoban. Por duke qënë se në vendin ton janë shtuar shumë dele, atëherë lind nevoja që ne të bëjmë një akademi Barinj. Pra të shtohen Barinj. Bravo. Më lejoni t'ju them që akademia juaj do t'jetë akademi që i përmbush të gjitha standardet e bashkimit europian. Bashkimit europian, bashkimit europian. Ju do t'keni kushtet si më poshtë vijojnë. Do t'keni stane digitale me panele diellore. Gjithashtu do t'keni akses nga satelitet Albania 1 dhe Albania 2. Jo, vjen si rezultat që ju të keni mundësi të ruani dhënë të tuaj nga ndonjë ujk digital. Mund të jetë edhe ndonjë çakall analog, po përgjithësi janë zonja ministre të kapë. Dhe, faleminderit. Dhe së fundmi, më lejoni t'ju them, nuk e kemi shpikur neve këtë, e kanë shpikur ata nga jashtë. Ju do t'ja kaloni Barinjve në Zelandën e Re, si dhe Barinjve të Japonisë, e kuptoni? Madje, madje, do t'ja kaloni dhe Barinjve të Zelandës e vjetër. Apo jo, zonja ministre? Pa tjetër. Tani, ju lutem, të dashur student, e nderuar zonja ministre, më lejoni, shok, ke gjithë vitin për para, do të të bëhen duar fluska, duro. Ate, më lejoni zonja ministre të prezentoj programin për semestrin e parë. Jeni kurioz? Jeni kurioz? Po. Jeni. Bravo. Ate, fillojmë. Lëndët që prejanë përzjedhur janë këto. Anatomia dhe seksologjia dy thundrakve. E dini besoj kush janë dy thundrakët, apo jo? Jo. Jo? Jo. Nuk e dini. Shikon? Vazhdojmë. E shikon pësi ishte nevojshme zonja ministre kjo? Delet, mo, delet dhe dhite, delet dhe dhite. Nga falje se nara në këto. Bjeri shkurt, delet dhe dhite, bjeri shkurt.
A, ashtu te. Rëndësia e përkëdheljes për para mjeljes. Procesi i mjeljes. Procesi i mjeljes. Ma dhe të zjedhim dër ju dhe mjelsen e daluar. Vashdojmë. Digitalizimi i qenit të stanit. Pra, qeni në këta akademi nuk do thirët më. Thirët me pult. Me pult të gjenë qeni. Kësa e kuptomi, Sonja Ministrë. Kurikul shumë e rëndësishme. Dhe lënda më rëndësishme, hyrje e detajuar në kakërdhilogji. Pra, duhet. Supra. Sonja Ministre, kam kënaqësi, ju prezantoj studentët e parë të kësaj klase dhe ju lutem me radhë emrin nga vini, ku do shkoni dhe pse jeni. Po. Po. Tjeta. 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 Unë jam Prenga. Urdo? Prenga. Prenga. Prenga! E morë për Prenga! Jam prej një vendit shumë thellë në Malcin e Madhe. Edhe atje as pula, as han, as gur, as han, as isen, as han hiq pula. E jam atje kishë raj herë gredhi zipi dhe e u mutu s'pas pej po, aty se s'kish pej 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 po. Kallë një ministrë, mos u shqetoni Prega! Do të nëzirë me titra ku dali kronika në televizor. Po. Po, na shpjego të lutem pse vendoset të vidit në këta akademi. Po, kur kom ka një vogël, baba më qote me dhinë malë. A, pse ju është prishur banjo? Jo. Po atëherë? Përse shkonit me dhinë në malë? Jo. Me shku në malë me dhinë, me dele, me këta, po thamë, baba me shku me kulotë. A, din pëse ti mësuse, pëse na qojnë malë? Na qojnë malë se s'kisha mend për shkollë. E te shjurë doni me nabo me shkollë. Ha! Ulluni, Prenga! Ulluni. Falem dhe! Ulluni, falem. Po, me, qëjem falë për vone, sa vëtak praga se në të qinë orë të leta aty, e rëmë që u vënua dhe trafiku. Se e një vërë shumë e popullore, rëmë që ndodhin, zonja ministë e gjëra që ndodhin. Më falë, kush e mordjal? Ha? Kush e? Prezanto, kush e? Kush e? Jam largimi, vëtak praga. Shumë mirë, i parkove delet jashtë, ullu tani. Qare? E, pas keni pi para se t'visha unë, a legena! O djallë! E keni pi para, a? Qa delesh, për qa delesh, pëthu? O është akademia për barim, o djallë, apo jo? O barim, merë vëndin, aty ullo dhe të sjaron drejtori i akademis. O e, i sekot, a është akademi për barim, për barim, këm marrë dhe unë! Lutem, jepi drejtim, sepse po në ndërpret një proces shumë të rëndësishëm. Ju lutem se jemi dhe live në RTV, mos më bëj skandalet i se do të të bëj të vdekur. Po i sekon, ma baba i me rdi, me stoj lajqit lek të kempit, vetëm që tu bësha unë me diplomë si barisma. Edhe ju s'po në aboni baris me diplomë, këtu që ka më kap dhije lope. Ti pike e studentve që kanë ngatruar komplet dek, zonja ministre. Po ike, ju ka dhije mund diplomim, pëse që të rrujë lopëte? Atër, drejtor, me sa po shikoj, kjo është një rast i pa preqedent. Zonja ministrë më vjen shumë keq, po nëse ka kërkesa për një akademi bari, ne e hapim mandatin e katërt. Pa tjetër, do t'a konsultoj. Dhe vazhdojmë. Studenti tjetër, kush është, lutem, kush është, njëri? Po? Unë jam Gramozi. Po? Bari nga qyteti Ersikës. Ishte erdhë kam? Po. Delet e mija i ka mësuar që ditën të hanën në tokën e Grekut, kurse natën të hanën në tokën tonë. Ku edhe në tokën tonë, aty i mjel dhe i fuz brënda në stanë. A, tani duhet të ndalojmë pak të drejtor, sepse me sa po shok, ju bari do të nasil probleme diplomatike me shtetin Grek. Me këto kulotje, si e bën ky? Të lutem, Gramoz, mos aha probleme me Greqinë. Gramoz delet nga këtej Gramozit, mos i kulot nga andej Gramozit, o Gramoz. Më falë qoku, drejtor, i kene parë barin që ka Greku? E kemi parë. Neve nga është parë pare. Ullu, Gramoz. Dhe si tjetër ju lutem, kush është? Kush është? Po? Po? Pas kemi një barish? Po? Si e dërmane, mirje? Panemin derit, po? Të përshëndes nga kulotat e të mbel trebeshin e mërçk, shëndëllilun që ribureto. Drejtor, do me thënë ne në akademi pas kemi edhe barin, baresha të huaj. A tjetër zonja mini të huaj, ma djelë dhe kartaj të dirin të huaj. Jo, dërmane, avash, se jam ga tepelena, gjbëngshlu të zinë, ma të në përrobe. A,
ju kërkoj ndjes shumë atje. Tani unë jam marrë me modele më përpara. Po ata më thanë i e plakur shumë. Edhe më hoqën. Ashtu. Po, edhe babaj më thanë griju moj molomën e momëri mua kështu më tha. Po ik me delet në mal. Edhe unë erdha këtu te ju të mësoj na një gjë që ti nxjerr delet në mal. Si më tha babaj. Më fal, nuk të pranuan për shkak të mustaqeve? Hm? Modele, modele, s'të pranuan për shkak të mustaqeve? Hm, jo, jo, isha plakë. Ah, okay, mirë, është plakë me mustaqe. Po, dhe kaloj më tek dhëndësi tjetër, ju. Pa. Prezentoj e veten. Mos ki emocione. Unë jam Jorgo nga fshata e Dropullit. Oqi Elada. Elvani Ko. Jo, jo, për të qenë shqipetar jam. Jorgo nga fshata e Dropullit. Po. Edhe erdha këtu te akademia se duhet të mësoj të kontrolloj emocione që kam për dele, e të përdor dele vetëm për vije dhe për qumës të për asgjë tjetër. Ju kërkoj shumë pjesë, zonja ministre, po me sa duket kemi një student që ka keq kuptuar komplet fjalën të shkosh me dele dhe me dhi. Pra, nuk e ka bërë në kuptimin të shkosh me dele me dhi, por e ka bërë në kuptimin të shkosh me dele dhe me dhi. Po ta si gjast muaj, larg familja, larg stepia, larg groja, sa do bësh me një do shkosh? E kam të qartë, e kuptoj në përtym, po e kam të qartë. Jo, mos e keq kuptoni, e ka në kuptimin që është larg shtëpis dhe disa nga këto qingjat dhe të rohë që ti haj sepse larg shtëpis, e kuptoni? Po, i qartë, vazhdoj me studentin tjetër? Mirë, edhe për të ngrem, po me shumë i drisja që mos të tregoni se sa ndofte. Kemi një element shumë interesant, zonja ministre, doja ta prezentoja, është kënë zënë si këtu. Po, pa tjetër. Pa emocione, pa emocione. Më quajnë Bilush. Urdo? Bilush. Bilush apo Bilush? Jo, Lush, Bilush do me. Bilush, Bilush, je? Po, nga je? Jam shumë i lumtur që do të bëhem baresh, më falë, bari, do me falë. Bari. Thonja ministre. Po. E ku kam bukur, se sa të izolohesh atje lartë në stanë. Bashk me kolegët tuaj, rrethe qarkë. E shumë këndshë. Rezjanit bubulaka aty. Nuk e di. Të me thënë, të pish raki. Të hash djathë. Dhe të pikësh mistra të njom. Shmrekulli, do me thënë. Po, Bilush, më dëgjo pak të lutëm për është e rëndësishme që të ndash dhe të saktësojmë që në fillim. Akademin e barinjve, neve nuk i kemi hapur për lumëturin e barinjve, e kemi hapur për lumëturin e deleve, më kuptonë. Atëherë, zonja ministre, kam knejsin të them se ky grup i pari studentve, të cilët do diplomohen vitin që vjenë, kanë pregatitur për ju një këngë të mrekullueshme me motive nga gurra popullore. Ua, për mua? Po. Veçanërisht për mua? Po, veçanërisht për ju. Ua, e meritojnë, e meritojnë. Me ministre? Po. Urdhroni, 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 prang, urdhroni, prang, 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 prang. Në të zonja ministre? A ty të rion? Po. Je shumë lat. Jo. Europati, për Shqipëria të skote, për bari, pa që lortë, njëli më finë dhe me putë, mbajmë shtëpina. O e dirama, E di uoco che va tani ti e ila di a
Po më dëgoj se ta thyva fyllin kokën. Dëgjoni, unë nuk e prisja që ditën e parë të më prisnit kështu. Dhe për këtë gjë, drejtor, unë do të bëj kërkesë kryeministrit që ti të marrësh postin e zëvendës kryeministrit. Wow. E meritoni. Zonja ministre refuzoi. Pse? Ka marrë një brez të benç dhe do t'i bëj të gjithë akademik. Më jep një kohë dhe do na shikoni. Dhe drejtori, kur e nxori, si atë televizori. Atëherë, përcjellim një duart rukitje zonjën ministre, se do vazhdojmë simën, më ullë, do vazhdojmë simën. Faleminderit edhe suksese të më teshme. Faleminderit zonja ministre, faleminderit. Në punën tuaj si barin. Ulluni. Faleminderit zonja ministre, faleminderit. Drejtor, je i shkëlqyer. Faleminderit. Ta kam besuar ty. Faleminderit, ulluni. Ulluni, filloj mësimin. Ulluni, filloj mësimin. Mësus. Ullu. Drejtor, te ndroj baga kjo goca me bilusit e vi belusi këtu. Bilush, ilke, goca. Goca, dilë vët bilushit. Hajt, s'ka nevoj. Gramoz, shiko nga dritare, iku makina ministres. Shbën, mirje. Ma mirë bilë bulushin. Iku. Ta një të gjoni këtu. Ikim pim nga një kafe, se unë nuk e kam iden që atë bëjmë orën e partë mësimit. Që si qemi? Shatëshe. Po. Ikim? I pagujun. Pagujun preka. Hajde preka. Në Klanifornia po bëjmë një census, të gjithë po pyeten për detajet të tipit a je në punë, sa e ke rrogën, a je i lumtur, e shumë pyetje të çuditshme. Një familje normale do ishte në unison me përgjigjet, por jo kjo e jona. A shpi e amda shpi, thonë italiant. Zeri Skoti, si shto thot, Samir ma ka bërë shpi në lobby home, ka lezet. Ves gruja mungon, e kam grunë të smenme. Smenme mas berisë. Prit se erdha, më në thyni derën. Prit o zotni. Për shëndetja, keni 5 minuta kozë? Ja, marë, ja, dilë jashtë, na mytën. Mos ta e dilë bërë shpi, ja, vajt. O, tizoj. Për shëndetje, zotre. Ju thash, nuk dum njerëz të jo vajt ma në shpi, jena nuk kena sef. Më keni kesh kuptuar, zotëri, më lejoni të shpegojem. Atër, unë jam punojse e Institutit të Statistikave dhe jam këtu për të bërë disa pyetje për mënyrën se si jetoni, për të marrë qatë të dhëna, disa informacione, jam për censusin. Po t'ju të keni nej besë dhe kesh kuptuona, mirë se ke ardhë si shpitane. Falim derit. Si shpitane, ja, ullu aty, mirë se ke ardhë, jemi pritun. Nemi shumë të knasën me Severin, ka punu shumë mirë, jena shumë të knasën, rovë Severia. Një sekundë, zotri, se nuk kam filluar akoma nga pyrë. E, s'ke fillu. Ti marri me ratë. Shënoj edhe këtë, si jam i knasën me Severin. Gjithësi, unë do t'i mbaj në formular gjithë shka, opinionet, pyetjet, pikët cilat ju do t'jep një për gjithë shka. Shënoj, zoti shpisë, thot, është i knasën me Severin. Po s'kam filluar akoma. Dakor, më rejtë. Atere, më lejoni të pyes. E nisi me dritat? Po. A keni pasur drita, zotëri? Nërmal që këta pas, nesë në 2013 s'na ka nikë më dritat. Falë kësaj Severie, kësaj Severie ideale, s'na ka nikë më dritat, ja shumë të lumë të shumë knaqën, të i zoti shpis, a shumë i knaqën. Kështë s'na ka nikë dhe? Kështë s'na ka hikë dhe? Dritat s'ka nikë. Që të fëllë më? Po s'ka nikë dritat. E keni shumë gavim ku shjeti i hera mirë se ke ardhë. Për shëndetje, zonjë, ju kërkojmë ndjes për shjetë. Për shëndetje pash, sa jeti? Unë jam... A kush ka pru ty shkite? Jam punoj se... Jo, më lejoni të sqarojmë. Punoj për Institutin e Statistikave. Fale një grunë se kena pa të rëmyme. Ska problem, ka marrë duktu t'ju bëjt disa pyeti për t'marrë qatë dëna për mënyrën si jetoni. Ule një fun shpine një hera zojt, solim shtrut. Ju falimin derit. E shof mirë se kush ju ka njështu. I hera drita s'kena më na fut gjishtat në si. Kushta se s'kena drita? S'kena drita. Po t'i kinet, kit
tre muaj në podiume të Berisë, ku e diti, a vina i ke drita në shtëpi? E ke shumë gabim i dashur bashkësport. Po, bashkësport, jo po bashkëbazo lules. Gjeku Jevski, që ti ka ora 6 prej fëltorës, me ti fut di gishtat mësi se s'kishe gjo me pa. Leshi herë, shmimi është i pa për balu. Ko jetë, ku e peti? I kisha, prit moj se i kisha fiku në drita të i shprish, kisha ba masë kuzhina, i kisha fik vetë automatit. Esku, s'ka fut e dira ma ti, me i fik dira. Shmimi është i dalë, shmimi matë njështë. Zotëri, për ju është nova, jep një 10 pik për drita dhe unja është e pak nashër. Totalisht i pa për balu shem shmimi. Mirë, ju lukët. Na vje fatura 100.000 lek, na duhet me i marë bërgj. Po, po shkruaj ti. Zonjë, të lutem, e shkruajta. A ka mundësi të qetësojnë mes apo kuptoj ju, të dy jeni të ndarë politikisht? Kush ai ndam? Jo, po. Ne ndam që jeni në putana? Jo, më zonjë, ti na do hëllo. Jo. E kam vjen pak si. Ju ja, ju fal, ju fal në drama ju më na përshtat. Në rregull. Që të thomë ti, shoqja, ta gjëjmë që a thot tjetra e, se këtë dalë njëtë. A ka mundësi të vazhdojmë e pyetjen në dytë? Vazhdojmë e zëjmë për këtë pëdeska. Atere, vazhdojmë për statistikat për ujnë. Si ka qënë cilësia e shërbimit të ujnë në shtëpinë tuaj? E shkëqyshme. Okej, 10 pikë. Ujnë vjen ka shumë, ka që i bolekshëm. I pasër. Dhe ka që mirë sa që unë jam gati më apë dhe i pishin, po s'kam vend se s'kisht të shezë, ma si pikuj. Qa ke marrë? Ujnë e kanarinë. Për ne nga kanë gorë zogun e? Aaaa! Më falë zogun, po si me nga kemi të zogun, mojtit? Zogu nga ka lanë me kohë, ne? Zogu po të ri në përpodjume, zogu do hëngorë. Nga ka cëfka hera, të kishe marrë zhjur tjetër. Pse ke marrë kanarinë në zhjur ma vi? Ta kishe e marrë bësile. A? Ishin vje se kishë mu bo. Po ne ti thena zotit, mos kryojnë gjyra tjera, zotit vesh blu. Vashtëm i të shoshe i herë. Shkuje diram, sa ti, se ashtë i palashe. Pa tjetër, pa tjetër, zonë, ju lutëm jo më ofendime, ju lutëm. Unë jam thjesht një punoj se bëjtë të tyrën time. Ske fajti. A, ti e punoj se ti, ju shë diram, a ju? Ju kërkoj. Me na hi derm, derm, me na blesh, amenje kena. E pash që ju prekët shumë për kanerinin, ju kërkoj ndjes edhe ngushtlimet e mija për kanerinin, por kalëm të... Ah, okej. Kalëm të pyetja radhës. Si jeni me rritjen e rogave? Shumë. A ju shërit roga, sa përqind? Jeni të knashur? Jo më shërit roga, 38. Për zotërin? 38 lek. Po, dhe jam shumë i knashur. Po. Shumë i knashur me rritjen. Ma dje qeverisi, the mos t'i rrisi ma se po exageron ka shumë. Kajti, zoti burë, 38 lek të reja? Ato treja ishin si moneva. Po vjetra këshu si lek, po treja këshu si... Ja pra më ti, kësho si a e dirams, pra ne për shtë pun shkoj ke fëltorja unë. Vetëm se liberisha ka me na djerë për i këti lumi. Vetëm se... A jeshtë një politika një pas për vumë. Le t'ja japim shansi... T'ja japim shansi Berisha, Berisha. Shqa t'u bajt drama ti popull mëj. A t'u në nena t'u tha për buke, për uje, për drita. E kam grunë e speme. O, kam motrën derme në Itali si dhem kërit për asisen mëj. Zonjë, të lutëm, a ka mundësi të qëtësojni sepse është pyetja e fundit. E shqo që ky formular po ju i rriton, po ju shqetson. Nuk është problemi imu, thjesht bëj punën ti. O, mëj t'i për motër sajnë italisës është me ilaqë, është e pesa. Si dhem, si dhem! Pra, ne si dhem, pra, se së ndjenë asisën se ka. Ju lutën, pyetja e fundi dhe nuk do ju marrë më konë nga koha ju e shtrejnë e debatit politik. Të lutën, dërgimi satelitve, a me ndoni ju se do ndryshoj në rritjen e mirëqenjes dhe ekonomin të shqiptarëve? Ashtë një kryeve për zotin, do kisha dash dhe unë, kisha hyp në një nga këto satelit, kisha ikë për i kësaj grujë që ma hangri shpirtit dhe të kisha jetu atjetë sa të është një kryeve për e qeveritës tonë. Rovë të dirama, e dirama shkot shteti, Berisha ka ikë për lesh, nuk bënë. Ty dojtë satelitin lullet balit i shkot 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 mos me naprushi shto spiun ashtë si puna ju. A, me që mandët juve, Edi Rama, Zali Berisha? Po që shkjo, që ka e të meshme me për një statistikë të në Shqipëri, familje shqiptare, dy veta jeni, 100 mendime keni. Shko me vazhë Gjermani. Po po e ki pra, e të meshme, e zot i madhë. Ke drejt, me shoqe, ke drejt. Po unë jam martu me burë. Përse të shëpati, shikjo sa më dhimë. Asi sen, po vetëm këshu e kuptën ti sa durojnë që rrime ty. Jo mërë për... A, kjo më këputi shpirti në shkreta, e s'pim kaj kafe, i hangë të dresim të të... Kërësa!
Mirë mbrëma të dashur shqiptar, mirë se ju gjeni në shtëpinë tuaj të shtunë mbrëma. Mirë mbrëma nga unë Gilbert Fevziu këtu në Klanifornia në TV Klan. Përpara se të filloj, ju duhet ta dini tashmë se u bë gjithë këto vite që unë krijoj trende. Çfarë bëj unë është numri 1 në botë si trend. Kështu që unë pi vetëm ujë lajthiza, sepse të gjithë njihshat në botë pin ujë lajthiza. Kështu që ju rekomandoj ujin lajthiza. Lajthiza. Atëherë, si gjithmonë në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të emisionit do të flasim për politikë. Po këto janë kotu e dini që më intereson fare, bisa për të marrë. Unë jetoj për pjesën e tretë dhe në pjesën e tretë të emisionit sonde do ndjekim se si një mik i madh i shqiptarëve, dashamirësi i madh i shqiptarëve, guruja i Punjabit, Gobind Badahur Singh, i lidhi kuror me nusrën e tij të 13, e cila në fakt është një mace persiane me emrin Machidra Sarachandravindra. Super martes, një burr 1700 vjeç me një mace 3 vjeçe persiane, e cila kishte goxha lesh për hirë të vërtetë për moshën që kishte 3 vjeçe thash, si u jesh tatanike. I shkuam në dasëm 2500 ftuar, unë i çova dhurat një ujë lajthiza dhe guruja u kënaq. Tani, ndiqeni pjesën e tretë është çu, është do nuk e di të shton jetën. Shkosh një burr që puthet buzë me një mace. Çu. Tani, kthehemi te realiteti i hidhur shqiptar. Sot në studio ka nderin të flasi me mua, numri 2 asaj që kam mbetur nga Partia Demokratike, zoti Bellic Këllindi. Faleminderit. Bravo, si, si jeni? Faleminderit. Faleminderit. I frymzuar kështu se dëgjova për këtë Sharamandra Vinglën që sapo përmendët. Jo Sharamandra Vingla, jo. Po si, e kishte? Sharamandra Samarachandra, nuk e mbaj. Sharamandra, po ne ke PD-ja, kemi kodin ton të komunikimit zotë. Tani, zoti Këllici, e para, dua t'ju porosis, jo t'ju porosis më shumë t'ju inkurajoj. Këtu çdo politikan që vjen, një përgjigje standarde zyrtare. Ju jeni djalë i ri, ju përfaqësoni frymën e re. Keni ardhur me bluzë me samuraj, se luan Shadow Fight 3 në telefon gjithë ditën. Si luan PUBG. Jo me Street League, toti kështu. Ti je nga këta që rën luli ti, po dëgjoj. Si kemi filluar me. Përpiqu ti jesh sa më i ri, mos më jepse ti flasim kështu si çuna tamam. Folo. Ti zotrin dërin si njerëzit që do i ngelen Shqipërisë kur ti ikit vjetrit. Dakor? Po folo zotri. Fol. Dakor. Ke 100 euro se kam dy ndeshje të sigurta për të shtunën. 50 po. Ha? Çike. Po 50 s'ka problem, hajde, do vëmë 3 ndeshje. Me çka kompetencë? Po Shqipëria ka 11 dysh. Me këtë, me anglin, ha? E lëmë pas emision. Si ka mundësi që një lider i ri, 47 vjeçar, sportiv, energjetik, e ndrove, e le, për një lider 77 vjeçar? Të duket i mëndshëm si investim? Po, zotëri, është në base investimi më i sigurt në bursën politike shqiptare, sot për sot, po jam i bindur me këtë trend që ka Foltoria, dhe lideri 47 vjeçar do visë shpejt i ke Foltoria, e 77 vjeçarit. Edhe do bashkohet në kuvendin kombëtar në datë 11. Do bashkohemi të gjithë. Ç'është eksperiencë kjo vera? Po kush e ka shumë kohë të kaloj Belind? Po fitoi. Po fitoi Foltoria. Lulin do e rrajn. Foltoria ka fituar, po sa më shumë kohë të kaloj vera as më mirë bëhet. S'ka nuk ka fituar, do presim që. Po presim Lulin, po fitoi Foltoria, Lulin do e paketojmë dhe alëm dhurat jul dietës ta majnë shtëpi për Foltori. Ne nuk jemi parti, ne nuk jemi parti që shquhemi për këto gjeste. Nuk kemi lidhje me këto gjëra. Atëherë, po përplaset Ati dhe Biri. Ju jeni në djeni për trinin e shenjë që është Ati, Biri dhe Shpirti Shenjë. Po. Në qoftë se përplaset Ati dhe Biri, njëra vezë thyet që të adopsohet, mos i gelet partia Shpirtit të Shenjë. Që janë... Do me thënë grita dumës. Jo, që janë pak demokratët, që janë demokratët, po, pa tjetër, ashtu është, po, që janë demokratët, janë edhe të rinjë të partisë. Se unë për fatin... Ore, mos i ngelet partia Gridës. Por fajsojmë, jo, dori, partia i ngelet demokratë. Po, temë shpirti për dësë është Grida, po jo i shenjë, po jo i shenjë, se duhet jeti shenjë shpirti. I shenjë, jo i shenjë, është shpirta, o s'ke që i thua. Po atë nuk po të mojë, asë unë më regullë, po po temë, që duhet rrimë këtë pjesa e shenjë. Po i ngelet partia Gridës, që do bësh? Po aty me partin. Me shpirti. Po do të shenjtrojmë. Do të shenjtrojmë. Atë keqen e partisë në ty. Marshallah është partia që. Dëgjoj. Top. A ka mundësi të çojmë të dy bashk, të shkojmë pak tek kasaforta e Palokës për verifikim, a janë të vërteta ato që thonë apo jo? Pse s'ke shkuar akoma ti? Jo, s'kam shkuar. A do shkojmë turpi pak nesër për shkak të turpi madh. Turpi madh që s'ke vaj. Janë ato aty? Si janë ato? Ato janë edhe po shtohen edhe do shtohen edhe mbiim. Por çfarë thoni për firmat? Për firmat apo çfarë? Por ku të plas mua për firmat? Ka 150 euro borxh ka 3 vjet. I thotë kam në kasafort, kam në fjalë. Të dije, nuk e, okay, ikim ja marrim bash. Ikim ja marrim, ikim ja marrim bash. Por nuk më gre telefoni ka 3 vjet. Po ai ka sa fort, do vëmë çik lehtë. Po çai do pra, do t'i japu atë. Po pa loka kush. Po edi.
O cili lek ta burit, çfarë këtë 3 vjet. A do ke sedër të sedrëm? A do vëja ato dy ndeshjet? Po këpucët i duhet për dasëm spisolle vlla. Lutem tash. U! Je interesi apo jo? Po plak, a do vëja ato dy ndeshjet? Jepi drejtime dhe kemaru po. Belind, un kam dëgjuar që ju keni punuar, ju personalisht keni punuar shumë fort që Basha të bëhet kryeministër. Po. E vërtet. Më fal po. E vërtet është. Shumë e vërtet. Qa kemë o zotëri? Qa kemë o zotëri? Vesh ti të punosh fort të thash o gjitho që anë e të tokës. O zotëri, ne kemi bërë, ne tonët, ne tonën e kemi bërë. Po ti e djali ri o dha, lotë fare, po si arzhon energjit bërë bërë. Po e porinia është idealitë, o zotëri. Po betë kemi zërë njeri me ata flok. Po si më të bërë. Flokët i ka, i keni... Pa e marimi të eri këtë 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 Qa është këtë kryeministër? Ato i kanë regullë. Qa është onë energji kotët të keqen vajtë? Po të paktën ka flokë, se ne të forumi drinorë po në bim flokët. E dhe zëvëndë kryeministër ka zbardhi, e? Pike zezë, pike zezë. O zoti madhë. Dite e përshumë, dhe zë temperatura bashën, vete në këto mbledhe të kryeministrave, vete ga zbardhi. Në mungesën e përsi. Ata dërgojnë Merkelin e këta, Lukashenko qa në gazin e. Përshëndetit i gjithë dhe që i kaluat. Jam nga Shqipëria, e, Albania. I kanë dhe, yrë, na i zidin jashtë. Belin, bëni serios, lurëm. Tani, Zoti Kliqi, nëse projekti Berisha dhe shtonë, ju qëfar do brimjetën të uaj? Do menagjoni A, restorant Foltoria, B, do hynit e akademie barinjve që hapi Rama, po dhe ajo e ishte e apo të do ikni për tjesh për leshu i këfare. Do filloj me akademin e barinve që të mësojmë aty edhe këto produktet, si bëhen produktet e... Dhe që të vinë nga qumëshi, nga gjitha, dhe pastaj hapet restoranti i Foltores, që do ketë sukses i restorant, kjo është e garantuar. Pastaj atër restorant hapim një chain në për Europë edhe emigrantë edhe unë si gjithë tjerët. Ja, i bërë e leket, u krye. I që ke të shumë një zgjuar, paske logik shumë solide, i jeri shumë inteligente, për tjeri shumë inteligente, ke logik shumë solide, duke që ka i kjo të lartë, dhe pra punove 5 vjetë të bësh bashën kërë minister. Gjasht. Ala me djali zgjuar punon për bashën kërë minister. O zotëri, gjasht, edhe po të them që nuk jam pishman fare, sepse Robi merë sfida nga më të vështira të njetë. Shu që, po si mori rinia, ku zhe i mari? Dhe gjithë të shi. Në qoftë se nisme e Foltore sfiton në 12 vjetorë. Fitohet, fiton. Po. Ti ke një detyrë të përsaktuar nga kuvëndi. Po. Ta ka bërë, do me thënë, kuvëndi është organi më i madhë liqëvënë. Je i detyruar që gaz bardit ti bësh një tatuaj në balë. Ti alesh tatuaj për gjithë jetën. Qa do i shkruash? Nuk i bën kuvëndi. O, leta, dha kuvëndi, me 85 vota. Do i bësh tatuaj një shkrim nga zbarit balt. Nuk e di. E pare që vjen mëndje. Po se mund pare një vjen mëndje. Thuaj ti pare një vjen mëndje. Po tu e ti qa është e pare një vjen mëndje. Thuaj ti prase, ti do i bësh tatuaj. Do i bëj një form statuti, tatuaj. Statut. Partis. O, zotri, statuto. O, statut ishtë 50 faqe, si do a shkruash në balë dhe nga vitë. O, zotri, ka një problem. Shteti është me kushtetut, partia është me statut. Ne ke partia, kemi statutin. Statutin e kemi qenjt. Ma të edhe ti shparë, që që statuti për mund është... Shteti është me kushtetut, partia është me statut, me i zotri ishtë ajshë i parit a fut. Kaqë, që fukëzono? O, sa e diti. Kalem në situatën e dyti podetike, duhet përgjigje një se zbënë. Jemi një kosh balonin, ato balonat në ngroje, kështë ngrojë për zjarë. Dhe keni disa njerës të tjerë, brënda në kosh. Bashkë me ju, brënda në kosh janë Edi Rama, Lulzim Basha dhe Ilir Meta. Të cilët janë lidhur këmë e duar, që dhe janë si thesarëre. Dhe një moment që duhet i lesosh peshen dhe t'jedhe thesat e rërës posh që të shojtë balonin lartë. Apo jo? Ma thuaj renditjen me të cilin do i hidhje për të vajtur baloni sa më lartë. Po e letë fare, Rama herë nuk ka shansa së typte në baloni i lisë, se do i kisha lëshu që në fillim. Rama do i dhjetë pari nga baloni. Rama, jo, dhe ma i qik aty varë që të ri, qik me shpresë që këshu a shu, edhe në fundë i abim drejtim. Dhe do i dhjetë pari, Rama. Rama për zbojt fjallë, ma zotëri. Pari, Rama së do vritë i fare, se do ishte ma afer tokë. O, zotëri, është edhe 2 metra i, edhe peshen që ka, lecon Ilir Metën? Po, Ilir Metën. Po, të tretin këtë idhje? Ashtë i po që puna që duhet me shku lartë, ashtë i do vazhdoni me Zotin Basha, që të bëja unë? Dë bia bashkë me të? E o, do idhje bashkë nga balonin, nga 3 metra lartësi, e?
ta shi qa të bëjtë, bjede vetë atë. Po këtu ti ke dash të bësh kryeministër. O, zotëri, po kur zdo aji, qa ti bëjmë? Si zdo aji? Po zdojmë. Zdo të bëjtë kryeministër aji? Po si zdojmë, do me mishe me shpirë, tjesë të shi lindur. Nuk do. Edhe unë dua dhje Merianën, pas si jam i lindur për... Nuk do, vla, nuk do. Merianën? Po. Ke fol gjë? Si jam i lindur, jo, si jam i lindur për Merianën. Ke fol gjë Merianën, mos e kemi edhe fiksim, e ndjekë në Instagram. I lutem. Të lutem për qendrohu gjërat e rëndësishme me Rihanna. Rihanna është gjë më e rëndësishme në botë. A ke fol gjë me të? Puna është nuk jam unë i lindur për atë punë, vlla. Rihanna është mësuar me këta, me ata të soj të saja. Rregull. Merianën, ke fol gjë. Dakor. Falni se po. Luli vërtet më një herë, nxehet. Sigurisht, sigurisht edhe i ikën zari madje. I ikën zari? Fare. Po jo, i bet zëri kështu si në mitingje. Tari në kanë regull, ka pas atë një kështu. Po tavolinës i bje me dorë kështu. Sigurisht i bje me grusht, sa ti haj grushti. Me grusht, sa ti haj grushti. Po, gjeni këtë në i qikë shu i, vizin atë afi. Prisë e njëra fërë, jam kurios. Zero. Duke që ja ka saldua, shu. Me sa e kam pa, unë i kam bërë. Si puna jo dhe fix, në regull fare. Në regull, ashtu nuk e qitua, shu, asil laf. Më falë, dhe një pjotet fundit që më kam porositur dashënore dhe mija të au bëj, se i ka ngell fiksim, se janë kurioze, se janë femra, thonë si jam bërej. Pra ndaj për bëjuve që i keni në një rafër. Flokët i ka vetë ashtë zeza, apo i bërë me këna, morla. E ke parë një... Unë për vetët zeza ja kam parë, me thonë drejtën. Po kur ke që navër, ke këthyrë kokën, e ke parë, ka bojt e rënjit që të me thonë drejtën zeza sterë. Ta shi nuk e dija i duhet nga tërgoj sekretin që ka, Po s'ka halë, ajvlo, në normal nuk do i dali pikthije, nuk ka asë një halë. Ka humbë 8 pas zjedhje, jesë se vretë mëndjen. Do masin pas ti se vretë mëndjen. Ale ka, s'ka bëra zjedhje se vretë mëndjen, qatit, qatit, ti jenë flogë. A, jesë sekreti ti vla. Zoti Këllici, për të mbyllur, unë me Zotin Rama, do dalim nudo, unë Rama dhe Gjek Marka i dhe të shikë, dhe do mbledhim flutë. Rama se ka gjëtë resë. Ju pranonit firmosni, do vini, do rabashkojni. Do me thënë, kë ke marrë, ke marrë Ramën, ke marrë Gjek Marka? Rama dhe Gjek Marka ke ka firmozur, dërë që dhe u, tre. Po që me qunat edhe unë, me grupë, me qunat, me qunat, më la që bëhet. Okej, u bëm 4, mirë prezin tjerë, zoja e zotrinjë, falem derit, kisha zotin Belin të Këllishi sonde, një duartogirë të fort, Kostaroni, në pjesën e tret, këta të rini duen Shqipëri zjerë të afeksojmë, këta të rini duen shumë Shqipëri, sepse ka një detë mira, duke gjithë djali inteligent, dhe bravo këtu, Mosaroni, mjafë që ato legru dalim jatë. Mosaroni, pjesën e tret, Gobind Badaur Singh martohet me macën persiane, nusën e ti 13. Natë e mirë, miru pafshim, Zotje Bekov Shqiprin, Mosaroni, u i lajthiza, u i mbretërve dhe i bobave. Natë e mirë. Sa libra kemi lexuar, sa filma kemi parë, madje sa raste dimë dhe nga jeta jonë, kur midis dy bashkëshortëve futet një person i tretë. E në përgjësi, i treti para hatshëm futet në jetën e çiftit për të njëjtën arsye. Them në përgjësi sepse kjo që do të shihni në këtë skenë nuk është as pak e zakonshme. Ndiqeni. Do të bëj një surprizë. Tata! Baby shark du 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 Mami shark du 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 Ka ik zari du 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 Me turkun, me turkun! Qa turkun? Së ti, së përti! Ikë zari, më ka ikë zari të ashtë! Me e frim thell që të sa, është Colorado. Kush? Colorado. Kush mutin është Colorado, së të shpënda? Colorado, djali Jovankës, i shoqës tim. Jovankës? Po. Po qa pëjnë atë s'ka nërë dhe akumë? Nuk ka nërdu. Nga Stamboli. A ka mundësi se do të asë që mështu? E, pshër! Qarë thua më? Po thot shkon guzhin, mërë një koqifoz, hidhe, përzije, pije dhe vtekësh se nale pa gjumë, sot. Ora, ka mundësi të atë ditë qarë dojë në krevatin tim? Qëfar do krevatin tim aji? Po ku do flej aji? Ku do flej aji? O unë aji këtu, unë do i këtë flej atje, ose ti kështë flej në guzhin aji. Ku do shkoshti? Shpuka në krevatin tim. Ku do shkoshti? Shkoj të flej në guzhin. Krevat! Colorado, mos bëti të lutem, mos bëti. Unë të flë me mamin dhe me babin çdo natë në krevat. Dakor, dakor. Vetëm mos bëti, mos bëti Colorado, të lutem. Jemi United Family. Po. Të lutem. Krevat!
Hajde të decibel to, jo të decibel. Hajde të gjithë Gjulli, hajde të gjithë Gjulli. Hajde të gjithë Gjulli, hajde të gjithë Gjulli. Hajde të gjithë Gjulli. Ja, ja, po vjen, po vjen. Sa ta zë gjumi dhe pastaj. Mirë, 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 po ikti bëj ndonjë çaj, ndonjë gjë, po ikti tash. Ulu të gjithë Gjulli. Mirë, mirë, o Colorado, dëgjoj. Dëgjoj, të lutem Colorado, mos. Dëgjoj. Unë me papin çdo nat, shtrihemi te ty dhe papi më tregon prallat dhe bëjmë lojra. E mirë, po si jam babi, tash të lutem shumë flej. Po pra, po sonte je ti babi. Mirë, mirë. A bëjmë lojën e fantazmave. Mirë. Shiko, unë bëhem fantazm, dhe trëmbesh ti, pastaj bëhesh ti fantazm, trëmbem unë. Mirë. Ja shikoj. Tash i bëu ti fantazm. Mirë. Hajt. Gati? Gati. Colorado. Po shof nga sytë mërë Colorado kështu. Ku ke hangër mërë Colorado, të plenat e sharës ke hangër? Jo, nuk e gjete. Do t'a bëjmë dhe njërë lojen të tregoj se ku kam ngrën drekën? Jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Edhe njërë, edhe njërë. Por nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Fitove, fitove ti, fitove ti. O, sot i madhë, you are so boring. Po, fitove ti. Kanë baruar gjithë qajrat. Të shkoj gjatë gjithë Gjulli atje. Qako? Kush e bëri këtë? E bëri Gjaxhi Gjulli, por na tregonte që kishte ngrënë gëlan fillt i sharrës. Prap ke ngrënë majonezi. Prap. O kaç, mos e supori një njerëz 40 vjeç burr. Se pra unë. Ti e ke bërë. Po ti e ke bërë se unë dalloj direkt erën tënde. We are united family. A mund të flëm tani, lutem, se vajti shumë non? Tajrosemi pa Colorado dhe do flëm të keqëm. Detacu. Mirë, mirë, lëre, lëre. Lëre, lëre, lëre aty brenda, lëre aty brenda. Fli, Colorado, të lutem, fli tashi. Cup. Ma jep qik telekomandën aty e kjetë, shofi qik televizor. Êshtë aty të këtë cepim, se kisha unë qëpar. Jamë se e gjeta, e gjeta. E gjeta. Gjaxhi Gjulli, është telekomanda ima, jo? Qyqe me cup të fëmijët e sotëm, sa i pas kanë telekomandat mu. O kafsh, së është fëmijë. Jo, së më kujtohet vetja në moshë këti, si pull qepeni, na kaq. Në ato me baterit vogla. A mbaruat së foluri për qepena, pengjere dhe dritare, a mund të flënë një lutëm? Po, Colorado, po, do flëm. Do flëm, tashi do flëm. Dhe të këndoj një këngë. Një këngë. Dua Lipën. Ska nevoj, ska nevoj. Këndoj një këngë. Dua Lipën s'dita këndoj të tacubi, po do të këndoj një këngë tjetër. Po mirë, më këndoj s'dua Lipën. O zotë, të pëtjesh këndoj një këngë, për rado flitë, lukëm. Fli, biri në nës, fli, o qërë pik flori, në natë do shumë, të meret edhe në lumë. Gjaxhi Gjulli, ku të shkoni? Askund! Mos me lini vetëm! Jo, ja këtu me të tacubin. Flit këshin, flit këshin. Këtu me të tacubin. Fli, biri në nës fli, o qërë pik flori, në natë do shumë, të merët edhe në lumë. Balenciaga, Bentley Armani, Gucci, Gucci, Bentley Continental GT. Fjet. Cuba, fjetim duke. Pa fjet. Kalo këtej. Si të fja ty? Si të fja ty? Po si të vishme, Cuba, pëse i e këshu? Prit pysa një shtajnë, zi mund viga në tukë. Mirë, vetë mos për ti. Qesh kalok te. E kujtova. Hajde të pëjmë e gjozu që mena. Mirë, sot të kujtove së trote që është Colorado këtu. Po mi ma sot kemi tremujori që zbëjmë që kemi dite në bërjes. Mirë, më shonë. Hajde. E te ta cubi. Ku po shkonë? Asi ku në i Colorado? Nuk e pe traun e kombit këtu? Si
si ka vën syzet e tacubi tani, prandaj. Fliti. Këndoj cub, këndoj edhe një këngë, këndoj një këngë. Flim, biri në nësti, fjeq të madhe në ti, në natë do shumë, të merë të fërë në lumë. Këllëdoja, lekë të babit, këllëdoja, kontroli lartë ishte. Leku, leku, kasafort. Pandi, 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 karapandi. Për të babi, karapandi, pandi. Vjeti, vjeti, që të pëjmë? Kalotit e ku? Si të kalojmë? Si të kalosh, si këtë, ja të pjusim rështajnë, pra si të kalosh. Kalo, pra! A, shikon dajtin këtu ti malin, ma. O, kalo ti, se ti e nga te pelena, dit kalosh malin. Më kalova njerë dhe më kapi. E qeta, i ke mante në kushin. Sa më ka marë mali për kushinën? 18 vjet, kemi 18 vjet që se bërë kushin. Lavasto filja se tundet. A, ma përshal tani ku të nëzër. Hajde, të shimë qo. Të shojë, ma ka fjetur. Praktisë është fëmijësh. Marë më Colorado, më stalera atë më Colorado më burë. Shkojmë që në kushin pim pak ujë dhe neve. Gjull të lutem, Colorado nuk do. Do këtu men. Si këto këtu mene? Do këtu. Ta shi u zdua këtu. O uro këtu. Së u shmën ta shi. Mos të bëjtë për tas. Jo, jo, të lutem. Mos bëjtë për tas. Të lutem, mire, takor, takor. O Gjull të lutem, bëhu i mirë. Êshtë fëmi në fund fundit në dvje. Po, jam vetëm një fëmi. E shof, e shof. O, zë shfar fëmish. Natën e mirë të tacubi. Natën e mirë, Colorado. Natën e mirë, Gjagji Gjulli. Natën e mirë, më Colorado, natën e mirë. Natën e mirë, Arush. Natën e mirë, natën e mirë, të tacubi. Natën e mirë, Colorado. Natën e mirë, Gjagji... Natën e mirë, më burë! Natën e mirë, më burë! Natën e mirë, Arush. Gjagji Gjulli. O, Gjagji Gjulli. A ka mund si të flemë? A të flemë? Natën e mirë, Gjagji Gjulli. Natën e mirë, mërë Colorado. Natën e mirë. Natën e mirë, të tatë. E mos arrif shjeri bi. Natën shpirt, natën. Gjagji Gjulli. Do bibi Boronic. Ahu! O Gjull, o Gjull. Na, sa mo, në këtë dhomë më bazima pasin. O Gjull, o Gjull. Kua kam gushin? O Gjull, po më... Iga të fejnë gushin? Po shvetë një fëmimo, o Gjull. Po higëm. Kasa gjëra boje mirë, boje si dush vetë. Hes, po doshe. U mërzi, Gjagji Gjulli, e shikon. Po, unë Boronic kërkova, se mu kisha kërkuar dhe Arko Kosi. O, Zot, Colorado. O, Zot, janë të frindë. Nuk din të rrisin fëmi fare. Natën i mirë. Një ngjarje pakëndshme e ditëve të kaluara me siguri ka vënë në lëvizje Departamentin e Edukimit të Vazhdueshëm. E kam fjalën për ato që ne i quajmë trajnime, pa të cilat policët tanë të Klanifornias nuk do të ishin në lartësinë profesionale në të cilën ndodhen sot. E ju e dini, ata trajnimin e sotëm nuk e lën kurrë për nesër. Ena e viu, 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 ena e viu. Dalu ataj. Profesor, të bëjmë pyetje? Më falë, ndjes. Pa? Do me thënë, ena e viu. E idiot. Urdro. Ashtë greqisht. A, është ena e vjeu. Shina ataj. E të bëmë. Sët ka po vakoj prap t'i njarje shumë e randë në zyrën time. Qarë fletë, më? Qa ka shë? Gje, hina ke zira në lash një shokolata të, për mbëjt avëllin. Ku shkova sët në gjesë për t'ma shokolatën, po? Gjeta
vetëm letrën. Si ka mundësi kjo? Si? Ti qaj ty o shef, nuk e kam ngren unë. Nuk e kam marrë çokoladën. Mjaft, qile! Sa e kalçuk? Profesor, unë jam me diabet. Nuk më lejohet ha. Ha vetëm karrota. Që ha te karrota? Po, karrota. Aha, karrota të e. Karrota. Vetëm karrota. Nuk e di këmë. Urep. Homo, shef. S'kimi më? Më e? Mirë, shef. Si ke qënë të e? Oh, që më kara sheqeri, o shef. Kara sheqeri, e? Fort. Pa ku më frekë të këtej krejet në nën qitër për burë, se ju në bukën të hadi. Po ti, o shef, u bo... Po u bëjt të reta erë si kur na e bo kastile, o shef, kur na e lea ty, ta shi, o shef, ne ti, mo... Ti e dimo në çokolatë era e funit që kena ongër ka qenë në 2001-shit, ti kur na e lea ty, kena që me bonde. Dakor. Gjastas! Dero! Orë hun, ti! Ja! Ti, orë hun! Mund të qetësoheni. Faleminderit. Kave, që ka ndodhur? Mirë, faleminderit. Mashallah, mashallah. Hamo! Shef Bilali, të prien gjunjët farë, ë? Epe, më prej njerë, mo, s'komë rezistenci. Okej, Jeni gati? Gati, shef e shkobat në dorë. Vazhdojmë. Ju lutem shumë mos më merrni kohë se e di Shef Bilali kam... Pa, ka 804 punë ka. Pa. 804. Pa. Pa ndaj unë them të që të ashtojmë për nesë. Jo. Pa, jo. Ka drejt. Jo. Ka drejt shefi. Qetësi, jo, nuk do të ashtojmë për nesër, do të abëjmë sot. Dhe sot do të testojmë sjelljen e policëve me median. Jemi të qartë? Shumë me. Kusho kjo? Balosh. Po. Kusho kjo media, apo është... Pa media. Kure detyrët, shefe? Të lutem shumë? Okej, atëherë. Palosh, në zonën që jeti në shërbim, ka ndodhur një krim. Tre gazetare të ndryshme, të medjave të ndryshme, kanë ardhur të kërkojnë informacion. Cila do të ishte sjellja jote profesionale? Unë do sillesha në mënyrë profesionale. Konkretisht, lutem? Do afrohesha. Do e shifja situatën. Do shikoja gazetaret. Përshëndetje, si kalua, të u thosha? I në lodhur sot, keni ardhur shpejt? Qa ka ndodhë, mund më informoni dhe mua të lutem? Ka di për këtë... Po si mërë ti e polici, si do informohesh ti mërë? Ja, se nga trojesh, unë jam roje objekti, i fundit e marrë vesh. Kam i televizor atje ke roja dhe ta i e shok. Ktheu në vënd. Po pse është kaq i trashë ti mërë? Mirë, është kaq i trashë. Po pse është i trashë, ka përfundu roje objekti ki? Trongull. E me rob minimale ata e. Trongull. Kalçuk, e, pa emocion, zale se jena normal. Je kesh, pa të kam pliku rizin, je kesh. E njëta situatë, tre gazetare kërkojnë ekskluzivitetin e informacionit. Pytjet klasës dytë, por nese. Oke. Filloj me hapin e parë. Pa. E para, këtu është një sken krimi, edhe do t'i thonim njerëzve, ju lutem mos u afroni, ta mbajmë pastër vendin që kur t'vije ekspertiza, bëj punën vetë në mënyrë rigoroze, për provat, për gjitha procedurat. Godxham, e fillove, super, hapi dytë lutëm. Më i thjesht se i pari, do t'i thëjë njerëzve që të rrujmë distancën e sigurisë, protokolli Covidit, 2 metra. Mërë, që është bërë inteligent kjo mërë? Mërë, që? Pa i nuk është se zdi, po zdomë, nuk do, a i di. A, 3 kile karota në ditë, 3 kile. E ti që është bërë apo jo? Gati, gjynaft i thua është policë, a? Jo, mati, është gjynaft i thush, rëm, i thush është. Oke, vazhdojmë. Hapi tretë. Pa. Të lutë të shenë zito, sepse kemi një të plagosur aty me gjak. Vazhdo, ha? Qa është? Gjak, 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 Gjak
Çoni më këtë, çoni këtë që është gëgohë markë shu, çoni. Çoni më se la namë. Ti mos e këtë, si e petën direkt. Ame burë në taj masat, thuj shgjakë dhe taj mo... Mos jene... Ja, ja, fjallë, fjallë. Shef Bilali, mos e përmën më atë fjallë. A nuk e ti isha. Me shtoni urgjën. Unë repi, më repi, repi. Ha, je ma mëjer. Po edhe kjo është i qik anemike, është anemike, e zënë dire. A ka mundësi të vazhdojmë rep, paracitu? O shef, për fundimi 7-2 jam për me bo na i pizë, na i suflashe, na i skalidhja ato, nuk ka lidhje me median ato. E di, unë e kumë falë me përtej. Se me median duhet i loj, komunikimi duhet i loj. Vazhdojmë, me njëta situatë dhe për ty janë tre gazetare të treja kërkojnë informacion. Pa tjetër, si fillimi i herë do shkoja aty edhe do i shifja i herë. Nga koma ke koka, të treja, e në do shifja i herë kush është ma e bukra. Stop, çfarë po thuani? Ha? Çfarë po thua? Si mund të gjuash një gazetare në orar të punës? Dhe ta ngacmosh, si mund ta bësh këtë? Ja, a kemi ka... folur për ngacmimin? Tu e ke gabimin ti, shefe, që nxitohesh shumë kur flet, a? E dëgjo, se unë nuk do i shoh për ata, unë do ja jap informacionin asaj që është më shëmtuta, që të maj që ajo të majë venin e punës, se këto të bukra dihet si e majnë venin. Bravo Repi, bravo. E kuptova më Repi, e kuptova, po vetëm mbrapshtje ke atë trurin, vetëm mbrapshtje ke atë. Ktheu në vend, ktheu. Produkt djepi është, produkt okay. Djepi. Sa i nat. Do la mirë. Atë. Dukesh. Shef Bilali? Për ty kam një ushtrim konkret. Kaloj pak në zonën e krimit, ju lutem. Me mua? Po. Të gjithë. Ik, kur shik. O shef, rri pa me rak vetëm se jena provim. Siç e shikoni, kolegët tuaj kanë vendosur një perimetër sigurie këtu në zonën e krimit. Po. Po. Un jam gazetarja, Kallçuk. Paraqitu, lutem. Ç'të bëj? Ti do të jesh operatori im, kameramani. Po? Shi mërshi e gjeti dhe kamrën. Okej. Me bo me i thonë duhet 2000 lek mazala se ti jep, kamrën e gjeti ti jep. Ju të tre jeni policët në vëndgjarje. Shef Bilali, ti ke marë enkas porosi nga ministri që të ndimosh gazetarët dhe të mos preken absolutisht në punë. Absolutisht po. Në regull? Absolutisht po. Okej, fillojmë. Filloj. O, miserdhët, sini, a i një majer, si keni qënë, ka shpoja, mirë, me kuvitin, si keni ka gju. Mirë, faleminderit, mund të kalëm direkt të këdhën e informacionit të lutem? Po, pa tjetër, pa tjetër. O, po, e, palon, pa. Kjo, qaj dhe biskota, a? Pa. Ta marim, ka dalë, ka dalë. Rrithe këtu. O, rep, a, ty rep, pas ljuj. Bashdo masajin pas indian të. Pa problem, shif. Pa. T'lutem, trupi jo. Leje sa më të qetë dhe hiqi mendimet ka streset e ditës. T'lutem, do t'u majmë, do t'u majmë famëtor. Qa jeni duke bërë më, qa jeni duke bërë, qa po bënë më? Qa ka kjo më? Qa po bënë më, qa është kjo? Si qa është? Qfar po bëni, qfar është kjo? Unë s'ka marrë duke për masaje, për t'pir kafe, për t'pir biskota, unë dua informacion, mërë, e gam gazetare, a jeni të rezi. A jeni policët më, a ka mund si futu në skenë? Futu së në skenë. Nuk ka thëmë për ato si u vinë kamera pa ju. Ke drejt. Bugar. Ka drejt, që vinë se ka drejt. Pajashe. Po mi më kash të trash jeni gjatë qitë ditës do me thënë. Në drejtori do të shkoni. Në drejtori do të shkoni të hanëm të gjithë. Të gjithë. I mora filmimin. I mora? Po. Po së ta mëjë në ke po. Ena, e liu. Ena, e liu. Ena, e liu. Ena, e liu. Shoqëria shqiptare prej 30 vitesh është në konflikt të vazhdueshëm, por asnjëherë për hallet e njerëzve të zakonshëm. E ne këtu në Klanifornia mundohemi të përfaqësojmë shqiptarët e mirë punëtor nëpërmjet zërit të atij, filozofit ton, aq sa antik, aq edhe modern, Ezopi. Hëmore shqiptarë të mirë, ju ka munguar? Jeni lodhur ndo pak, mërzitur, halet, shqetsimet, he? Apo kujti plasi, thuaj. Erdha prapun, po, për qëfar ka mardhur është muhabeti. E dinim se ka mardhur? Ka ca ditë që dëgjoj gjitha ndej muhabete pa fund për kasafortën e palokës. Ore, nami, nami, po të them.
Hap televizorin kasaforta, dil në lagje kasaforta, në bërvakira ku vdesi e kasaforta, në hale kasaforta, gjithandej. Ta hapim, ta mbyllim, ta hapim, çdo bëjmë. A janë firmat e kuvendit, po Rama çdo bëj, po Rama po fërkon duart, po Luli me tubin e Berisës çdo bëj, po Meta, a mbaroj stërvitjen me Celticun Ilir Meta të paktën. Ka më raft të pi, ka më raft. Sa për të qeshur që. U bëm që në 1925-ën, i gjithë Shqipëria është si një kasafort e madhe, që qelësat ja kanë hedhur në detë sa kopila dhe kodin s'ka gjendot njeri. Dhe për kasafortat e politikës, o të mjerë, mos kërkoni budala lëgje. Të tjera kasafortat duhet të kërkoni ju. Të tjera kasafortat duhet ju shqetsojnë. A hapen ajo. Duhen hapur ato ku kanë fshehur parat e mara nga gjaku juaj. Ato duhen hapur. Ato ku fshiet floriri. Ato ku këto kajote që ta kalem babaj dhe gjyshit prashëngim është bërë papritur e qaniut, e qazimit, e qafiut, e qamiut, e qaliut, e qënërve. Gjithë qëtë fituan në këtë vënd. Qëra hangër të mortja si popull, popull i madhë që jemi në popull krenar. Ore, nami zi, nami zi, nami zi. Po ikën grave qumështi nga gjiri, a do mblidhet kuvëndi sot apo jo? Po vi fëmijët nuk po shkojnë më në shkolla, nuk po shkojnë më në qerdhe, nuk po shkojnë asikundi. Kanë halin e gaz bardhi, qa do bëj gaz bardhi, po fitoj Saliu partim prap. Po i dalin flokët, blendi febziut në kokë. Ka kuvënd, as ka kuvënd. Po vdiste një komshiu imdje, miku imi vjetër, drojet dje, e kam dashur shumë, shumë. Dhe me këpute i shpirti kër e shikoj ashtu se kishte muaj që lëngon dhe me sëmundjen. I thash vetes për u burë, e mblodha vetën dhe i vajtat e koka, e putha në balë, i mora dorën, dhe i thash, po ke në një porosit të fundit, në një amanet, ma thuaj dhe do, me jetë dhe qoj deri në fund. Ashtu i lënguar, si gjishe nga sëmundja, me buzët e thara të zhuritura, nga muaj e muaj vuaj të shtrinë në krevat. Më bëri me shenjë t'i afrohesha se nuk fliste dot, t'i afroha veshin. Dhe goja dhe më tha, në qofë se më ke vla, do ma qosh amanetin deri në fund të lutem. Pa tjetëri, ma thuaj, duat të më vishte koke varit, më tha, e të më thuash në datën 12 djetor, a e fitoj Saliu partina po jo. Ju bëft mira o që po hani në për tavolina. Natën e mirë. O shkumbin, qa bëm? Prap me patosi. Po pëse qarë problemi ka të ha patos? Po gatër fillojmë lajme. I ha për erën këto, para lajme, më ndimojnë, më japin pozitivitet, plus e shije tjetër kjo me spec. Ej, suaj këti kameramanit mos më shikoj nga patatinat. Mos shiko djore, se mi hanti. Gati sigla. Mi mbrëma të ndëruar të rishikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të lajmeve me mua Bini Gaqën dhe Sexy One. Kalojmë një informacion politik, ish kryetari historik i Partisë Demokratike Sali Berisha është shprehur se do tjetë ai kryeministri i arshëm i Shqipërisë, por në listën e kandidatëve do të marrin pjesë dhe figura të shquara si Ramiz Alia, Enver Hoxha, Ahmed Zogu dhe Prince Vidi. Gjysëm kilogram qep, një shishe vaj dhe një 4-5 kokra domate, por shikot të jenë të buta, 10 vez një buk, por merret e landi se i ka një lirë, një pako makarona dhe një gjalp, mos o alla kot-kot, po merë këto që kam shkruar. Më falni të ndëruar të rishikues, po kjo është lista e mamas, mu se kuptoj që pun ka lista e mamas, te klajme, to të rëllak, po thua jo altin tani, këta të regjis me montojnë listën e mamas për bler pazar, me montojnë këtu. Ndjes të ndashur të lishikues. Flektori, radhë të gjata me aplikant për Akademinë e Barinëve. Të rinë të shumë të janë dyndur në zyrat e aplikimeve për bari,
duke shtyr kush e kush të regjistrohet i pari. Mësohet se kjo situatë ka ndikuar drejt për drejt në nuljen e nivelit të aplikantëve për degën juridik. Madje është dëgjuar një nën t'i thot djalit të saj, ja djali mondës u regjistrua për bari. Rriti. E rrallë, një ngjarje e rradh ka ndodhur sot në rrugët e kryeqytetit të Shqipërisë. Dëshmitar të shumë të konfirmojnë edhe pse ende nuk besojmë se është të vërtet, mësohet se në bulevardin dëshmor të kombit, pasi është ndezur drita jeshile e semaforit, asnjëra nga makinat pas të parës në radh nuk i ka rënë Boris. E theksoj, asnjë nga makinat pas të parës nuk i ka rënë Boris, por kanë pritur si njerëz normal, derisa makina e parë të ecë. Ja pra të nderuar teleshikues, një dritë e vogël jeshile që Shqipëria mund të bëhet. Nga unë Shkumbini Gaqo, natën e mirë dhe miru dëgjofshim. Sipas psikologëve, shkaku kryesor i stresit tek njerëzit është gjendja ekonomike, por në të vërtetë, vërteta reale e së vërtetës së shqyrimit kryesor i stresit janë telefonatat në shërbimin e klientit. Më bëri ky internet më vakt. Çfarë është kjo kompani kështu më? Valla heq fare më, kam 6 herë që i marr telefon ta vuçi mënda. Alo? Alo? Përshëndetje zotrim, shërbimi klientit në shërbimin tuaj. Përshëndetje, si jeni? Ju marr për këtë linjën e internetit që kam në shtëpi. Është e 6-ta herë që ju marr në telefon. A ka mundësi të më ndërpresni pak kontratën? Nuk dua të jem më në bashkëpunim me ju. Po, patjetër zotrim. Atëherë, doni të lidhni një linjë të re telefonike? Jo, edhe një herë të lutem, jo linjë të re. Dua të ndërpres këtë që kam. Këtë kontratë që kam nuk e dua më. Dakor? Po. Kuptova zotrin. Atëherë, më thoni numrin 38 shifror, të cilën juve e keni në faturën e pagesës suaj të parë. Kur keni lidhur kontratën? 33 shifror? Po. Të thënë drejtën, tashi kjo është tek fatura e kontratës kur e kam lidhur për herë të parë, apo jo? Po. Tashi unë këtë kontratën e kam lidhur para një 6-7 vitesh dhe zorë se e mbaj mend, me thënë drejtën. Dhe s'di as ku e kam lënë si faturë, kështu që ju lutem thjesht ndërpriteni, nuk ka ndonjë kështu shkencë madhe. Nuk ka problem zotrim, mos u shqetësoni se zgjidhim në një formë tjetër. Atëherë përdorim pyetjen e sigurisë që juve vetë e keni plotësuar. Atëherë mund të më thoni zotri, çfarë moshe ka patur mamaja juaj kur ka humbur virgjërinë? O zojm, po çaj keni këto pyetje tash janë interesi. Po, zotri, në fakt përgjigje më rezulton që më keni dhënë edhe atëherë. Shumë mirë. Atëherë, kur e keni momentin më të përshtatshëm që të vi tekniku dhe të bëj lidhjen e re? Jo, o vajzë. Jo të bëj një lidhje të re. Dua të prish këtë të vjetrën. Nuk e dua më këtë kontratë me ju. Dua ta prish. Thjesht ta prish, mor. Thjesht uli çezi, fik çezin dhe prishe, kaq. Tani po që e kuptova zotrim. Atëherë në rregull, po ju kaloj më një herë tek departamenti përgjegjës. Ju lutem, qëndroni në linjë. Shqyr, ha. Mora vesh. Përshëndetje zotrim. Përshëndetje. Atëherë më njoftoni që ju duhet të paguani më shumë para për linjën e internetit, po pa e shtuar shpejtësinë. Jo, vajzë, edhe njerë, ju lutem. Më falë, kush është ai idiot që ju a thot juve këto gjëra? Po, pikërisht prandaj dhe unë u çudita. Do më thonë, nuk doni të paguani më shumë para për të shtuar shpejtësinë e internetit. Jo, dëgjoj, më me mendje se kam 7 herë që ju marr telefon. Po. Jo vetëm që nuk dua të paguaj më shumë, po s'dua të paguaj më fare. Më kupton? Dua kontratën që kam me ju ta ndërpres, kaq. E kuptova. Atëherë ju doni vetëm të lidhni një linjë të re telefonike, po pa ndryshuar pagesën ose shpejtësinë e internetit. O vajz, dua ta ndërpres këtë që kam. Nuk dua të lidh një tjetër. Më kupton? Pipi pa pip pup. Edhe me alfabet Morse po ta çoj. Nuk dua të lidh një tjetër. Ta lidh, ta heq këtë që kam. E kuptova zotërinë, janë të përgjithur me zonën e ndërprerjeve. Urdo?
Jam duke të lidhur për zyrën e ndërprerjeve, po them. Mirë, ha, të lutem, falenderit shumë. Marsh një burr të mirë, inshallah. Falenderit. Kjo muzika, kjo muzika. Përshëndetje? Përshëndetje. Jam tekniku internetit, po? Dhe ndodhem poshtë pallatit tuaj. Mund të më tregoni katin dhe yrjen për katse? Po, pa tjetër, pa tjetër. Do vit ju lidh linjën e re të internetit që ju keni kërkuar. Jo. Si? O, djali. Nuk e kam kërkuar unë, nuk dua linjë të re, dua të këpus të të vjetrën që kam. Sotri, është te përvon tashme, unë tani kam ardhur. Po ju lutem tash, të lutem. Okej, po ju lidh me një operator tjetër. Faleminderit. Alo, përshëndetje zotëri. Përshëndetje. Si jeni? Çka? Them drejtën, çka? Juve si jeni juve? Motra të kupton shumë mirë, sepse edhe unë kam problem këtë punën e motit, e di, njëherë bën shi, njëherë bën vap, njëherë bën ftohtë, kuptoj shumë mirë, zotë, alo, zotit, tani koha ka avancuar, dhe me këto smartphone-et ne mund të shikojmë parashikimin e motit për një avresh, zotri. O zonjë, po të lutem tash që lidhje ka moti këtu, të lutem. Alo? Më quajt e zonjë, zotri, unë jam e pamartuar. Zotri, o... Zotri, një sekondi, lutem, kam gjithë jetën që e presë të debilin tim që kam për burë dhe aji nuk po gudzon të ahedhja të hapin e madhe, kupton? Edhe jam në një dilemë, nuk e ti qëfar kam, duhet a presë apo jo. Por në rrasë aji nuk e edhe hapin e madhe për propozuar për martesë, si t'ja bëjë, zotri? Po të ta regullojmë të, po ju lutem kam halë tjetër të... Po si du t'a ngrës jetën, unë beqare të të gjithë jetën beqare. Edhe ja, karë, unë ajo të që më tonë, o zoj, nërgoj, unë ja, Alo, o zonjë, ju lutem qetësoni, ju lutem, do t'a regullojmë dhe punën e burit tuaj, do shkoj t'a marrë pengat e qelësirë, dhe do t'a siel atje desa të t'marrë ty për grua, more vesh apo jo. O zotri, qa duhet bëjt, duhet t'a presu në atë tani apo jo, jam t'ilet në nështë. Ja njësë... O zonjë, po të lutem, ju lutem, do t'a regullojmë, po si fillim, a mund të më ndërprisni... Të ma ndërprisni kontratën internetit që kam me ju. Nuk e dua më. Kujdes, nuk e dua më. Dakord? Atëherë, zotëri, ju lutem prisni në linjë. Po qa të pres linjë, qa të pres? Alo. O, zot, me këte kompani kineze, me këto... Shkemi, zotëri? Shdrej që njërë ti më. Jam tekniku. Vi për linjë në rejtë internetit që keni porositu. Kushka porosit linë të remë? Kushka porosit? Jo! A e të përja! Jo, ju zëtri! Të përja! O jo, dojna! Tani jam gati që unë të bëj një dorë muhabet më këthoni ju. Përvec e matë, Agimen! Homoj Agimen! O, Marinella, mashallata, mo Marinella Vjolca që ke bëfto. Bravo, Agimen. Hera, pa që të një gjëtë bukur. O, se dërë të shqipa sa folkotu, në? Jo, Agime, po kanë qenë pak ndërlikuar, a kishë shumë e thjesht. Mos më zhgënje dhe ti, të lutem. O, Agime, se kam kotë lirë tani, kështu që jam e përqëndruar të këtim. Pra ne erë dhe më ty të rruj. Si e? Me thonë drejten, kjo jetë pas ka qenë një sfido, Marinel. A, të kanë pushuar prapë me Agime, një e ta histori. Jo, këtë herë s'ka lidhje me punën, Marinela. Jo, s'ka lidhje me punën. A, oke, Agime, se kur janë gjyra personale, nuk mund të thuen publik, kështu që e respektojnë. Po, pra, shumë personale, Marinela. Oke, lëmë, flasim diçka tjetër. Po, ti ngulli që komë, gru, a do asdo me e dit, folim diçka tjetër, që ato folim, u shqyrë që gjeda me që ahal. Po, pra, Agime, këtë gjysh diçka dashurje dhe zota thua, shumë personale. Po, unë dava ka i dashtëmi, Marinela, se po ta tregoj momi që po komë ngulli, këto. Agime, sa keq. Në fakt e kuptoj që në qere nuk je e gëzuar fare. Me vërte, e? A e mirë të faktën. Me thonë drejtë nuk kam shpëtu, Marinela. O, shpëtova. O, kom shpëtu, Marinela. A e dipse? A pra. O, më dhim të krau. E ke vurej që kom qenë gjithmonë i qikësi e shtremët? Po, ta në sigur u drejtove. Po, kam fillu mu u drejtu. Shpëtova ka grirësja frutave, Marinela. Ka grirësja? Po. Kështë lidhje ka grirësja me i zhdashurin se kuptoj. O, ka shumë lidhje, Marinela. Duket që je këshuti, zojë rëndë.
një gjë mu ka shumë lidhje, apo që komunat grirësën e move, e fuqa me qantë kartoni me ato rrypat e gjatë, e ditë për ditë. Ma shpjegon mi grirësën. Me thonë drejten, Marinela, unë këtë dashmin ti me kisha si postesiv, e kupta? Postesiv, po. Pa. E ne ishte shumë gjeloz, ma. E ne më thoshtë të gjithë mund, ti agime ke për të nejtë më shpi, se du me të pas më shpi, se je e bukur jashtë gacmojnë. E ne, mirë, i thosha unë, se ku me gjithë sot o Marinela, o vështirë. E ne, më thoshtë të mu, alo, ku je agime? Në shpi, i thosha, nizë i qik grirësën e frutave. Alo, qik më vonë, ku je agime? Në shpi, i thosha, nizë i qik grirë, prapun. O, agime, s'ku që qështë ka kërku me ndesë në një gjë tjetër, në i lavatriqa, ku e dionë? Jo, jo, t'ke grirësja, Marinela, kom pi long frutash, do me thonë, që kur jam njoft me këte, dje djerë sa era portokal, minon. Agime, ta kështë shpizuar, faktën kështë hapur një dyqan lëngjesh, po, dëgjom, pas ka qenë një lidhje toksike, kështu që ty bravo të qoftë që e le dhe je e lirë tani. E forta o, Marinela, se m'kallon a he. Si kallon a he? Ta shi, e nësësha që nësësha grirë se nënë. Po. I ditë budalaqa, së një gjova telefonin. Kishë morë në telefon kë, e në unë se një gjova mu. Po, robjo me në unë, në Marinela. Po, së është normal. E në kishë marë nënën ti me në telefon. E në i kishë thonë, alo, ku agimja? Agimja, agimja, që me mjesë, mori grirë se në frutave e në ka dalë. Agime, që ke bërë kështu, më si me levizje me grirëse? A tu zbulova, Marinela, onë. Unë një gjësë kuptoj. Pra ne isha shtremnu se e masha grirëse në gjitha ne me vete. Agime, si ti ke punuar kështu në për shtëpia. Po. Për shtëpia do të këtë pasur, dikush në një grirëse, sepse s'ke përdorur atë po të marrë shtëndën nga shtëpia jo. Talësh ti? Pse me gamore kisha unë, dashtë për në njëftë të zhurëmen me, do të grirës e ti me. Agime, agime. Pas ke ishëm të zinë të ullirë. Po të rrisha më shpimi, Marinela, se o do të në me punu, në me ble roba për Instagram, e këshua, kupton? E në, o do të me punu, e ti, agime. E thashon të gjejëm të rezinë, ty e mërësha grirësen me vete. Nuk di që të them, Marinela, unë po të them, vdishë tezja babit, e në në varrim, mas varrimit, ma të gjithve se kjo orë minut telefon, vërë vërë unë ashtë portokale kivi, i mushat gjithë me longje, u knaj që në ropë t'ju erdi shpirtin ven. Po, Marinela, ishte, nuk e di që atë them, me thonë drejtë në mërzita, se isha mësue në matë peshën e grirë. Jo, agime, t'ju thua që ke shpëtuar, moj, du t'je shëllumë të për këtë gjë. Ta shia i do mu këthy, Marinela, pra ne kom ardhun, me dit, atë kthehem, a mos kthehem, na hip, na i menje, si gru me barë që je. Pim një lëngë fruta, që të të që kam plotu në lëngë gjëmi. Që të ruar, jam bërë me një. Hola, Miguel. Miguel. Hola, me sientes. Los, no, no, siéntame. Siéntame, Miguel. Nel Barcelona më kanë gjerë mu kamion, këtë është i shorë, qaj të bojë shorë, qaj të bojë, që jam bisë, Miguel, te kamo despes, te kamo despes. Po unë mes pisnjesi të më trebë, për shumë trebë, për shumë trebë, për shumë trebë. Po ja shaka, mo bro. Hajde këto, hajde, hec, ullo ati, shaka lotë. Si e? Mirë, si e ti lepurosh? Mirë, në pranë ti. Urdhe, shaka lotë. Unë e di që... Ti e mërziti që kësi shumë e babin ti mërë në fundit, apo jo? Po jo, lepurosh, një është e ka bezdikur më gënjeri rëmë të botat, po s'tish babi, atërëm të ishtë, do ishtë sakë kur basit, do kisha këndu në plonin me kordat e ti, me gjisht. Jo, jo, Franci, do gjo, se babim do të bëj biznes me ty, e di pse se babim ka qënëroj e parkimi dhe a je mbylli biznesin, dhe nuk është më në pun, do me thënë, dhe kështu që ka qef që të bëj plan e biznesi me ty. Po, dakor, qiko, në rastë se... Do të lirohet do një hapsirë, do të implementojmë. Implementosh? E po, implementojmë, pëse qashtu tharë, pëse korrigja këtë, qashtu tharë. Fëtë se në këllërje bësët të bashkë, jeshtë implementojmë, qashtu tharë. Po? Do të implementojmë, edhe po u gjithë hapsira, po, s'ka në i sot kjesë. Si po u gjithë hapsira? Qashtu vje ka babi jatë? Por oje parkimit, pra. Oje parkimit, oje parkimit. Po si, po u gjithë apsi, unë po thëmë tani. Shiko, vetëm se ta kesh parasysh, po punoj të kun, do punoj në të kaft. Shiko, mos dojë të thoje në të zezë? Ja, me shoj, se këte e thashtë ta mamun, po punove me Franz Bosin nuk është në të zezë, është punë në të kaft. E kupton, kështë kam nuance nën. Pra do të marri rogën, jo në të zezë, do të marri rogën në të kaftë.
Okej, okay, kuptova. Po problemi është që ai nuk pret dot sa të dalë një punë Horizont të Francis është pa punë. Mirë, do ta kera parasysh. Të lutem. Do ta ke parasysh. Ta kesh, ta thras babin. Thirre, thirre. Okej, okay, shiko. Ndërkohë ta marr dhe çikrinjin për një xhiro. Po prandaj e bosh ashtu ti, prandaj je pispillos se do dalë Sperenc. Po. Çe si port kët Victoria Byrekut me si Sperenc Rome? Ah, rrafte. Shiko le porush, merre, merre. Okay. Po ki parasysh pedali i zot që është djathtas, është gazi. Okay. Pra kur ka rrezik nuk duhet me shtyp gazin, duhet me shtyp atë pedalin e majt që është frena, ai e frenon, okay? Okay. Po, edhe mos i shtyp të dyja bashk. Okay, mirë. Gas friend, gas friend, gas friend. Okay, ti jeni tani, ta marr edhe këtë Kerlin me vete. Merr Kerlin se okay. të kthjellën trutë tu prej. Ika, babi. Ku është ky? Si e? Ulo si kant. Si të ka vaba ti, e çon? Është fikur. Si shpet e ke fillu me kofitecat familjarë, o si kanë më thirë o Franc, o Bosi, se ta shina në mardhën një pisnesi. Si urdhën, si urdhën o Franc, Bosi. O Franc, o Bosi, tharë, sa rurali e rëptë, o Franc, o Bosi. Po, si e, sa kanë ollë, mora vërë si e pa punë. Po. Po, rëptë. A të tha Gjilda? Po, tha Gjilda, sa kishen si viti, roje parkiku si via, e? Po. Po, po sa kishen si mu bo? Berbera, parukera... Desha i punë që të nërohem me thandër, jo. Do të bësh... Do të bëhem gangster, si puna jo. Zikat... E ka me qef për zotit. E ke me qef, po it's a long ride. It's a dangerous path. Molto dangerous. Molto. Jo, është rrezikshme o zikat. Nuk e dija a ke kapacitet ti për të bo. Po. Po provo mërbur. Një mundësi karë. Se kur bën atë kolin e kalerë sa ditrë, për pak e u binda si shajrë. Ha, si të duke atë ditë? Mu duke shumë mirë, dhe vetë mja mundësi është që ti të bësh koli kalerë së krau jemi djathë. Dhe bëtë do të rëpë? Krau në tanë djathë dhe bëjmë, po kolin e kalerës nuk e di. S'kom qenë nejhe gangster më burë, pra ne bëtë. O, rëpë të motra, po e si kanë, është koncept krau i djathë, po ti të bësh koli e kalerës, do të aprovojmë stash direkt. Po koli, do futen në aksep. Po ku e di njerëzit që ka vdek, jo të gjithë e njofin kolin, o zikant. Pas taj, si pas informatave, që ditë popli, është për e të fundit, a është futë bërgë Marsej. Do të bëjmë kolin, do bësh kolin, si se bënë atë ditërë. Po. Ves ma agresion, ma shu. Atërë, se unë kam po. Po. Do lush rolin, tash, do bësh. Po. Tash, si e ma kësë e. Po. Si e ma papisit, je koli kalers. Po, koli kalesës, po. Unë do jem... Ai mafiozi që t'ka 300.000 euro bërë, se s'ka pagu lek të malit, rëpë, dakord? Ti do visht mi kërkosh mu lek të malit, unë do jem këtu, ti do bësh gangsterën, do kërkosh lek, dakord, rëpë? Pa, mara. Hajde, shko atje, kur them aksion në shu. Po. Filo apu unë duke... E donë... Përshnete, jam koli kaleshës. Të lutem. Mje pa të 300.000 euro mërbur. Pa pëse vje si lepërushe ke strajtu me banalitet? Pa ku shkon që shtu? Si je, si kalën, se pëse je ti roja i parkiku tje? A ta laj makinen sot ga mrena, po vetëm ga jash, ti e gangstero, si gang. Po ku shkon me të lutëm? Po pra? Pa të lutëm, mërë duhet sërë e fyti direkt. E kuptoj. O t'ka 300.000 euro bërë, s'o fenomen. Ta për edhe jerë. Edhe jerë, shko edhe jerë, po direkt. Direkt, jo, këshu me pustje shqe si lepëru se kësë përdojrë me. Aksion. Respekte. Jam koli kaleshës. Si e. Do m'japish 300.000 eurot, nërëshë ta qava gurmozin e fytë. Rezikon për të thamë. Rezikon për ta... Rezikon. Pjesërisht ishte birë, zikat. Po kur thu rezikon, do me thot një jepë si alternativë, që edhe mund mos rezikon. Pra, si në momenti që ti thu ati rezikon, a i fap mërë pistoletet dhe rezikon ti. E kupta grap? Nuk ka nevoj për alternativë ati, o zikat. Ati du të mja thonë fakt të kryer. Të shqarë fyti pos mi dhe.
Ke vdek, po s'mi dhe, jenë parajs, po s'mi dhe. Je të fol me Zotin, po s'mi dhe. E kupton, duhet me sen, nuk duhet me sen graniti, duhet me sen fifi situatës. A, fifi! Fifi, e se kështu e kupton, fifi. Po. Do me thonë, jo me shkop dorë, po fifi, energia, duhet me bot jetin në presion. E kuptoj. Se me ti thonë lek direkt, a kupton, rë? E kuptoj, e kuptoj. Shansë i funit se të mlodhë, po e bon edhe jerë, kes nuk bon për gangsterë. Po, të kuptoj. Dakord? Po. Ta bëj dhe. Tjena i kërkes? Jo. Ha! Ta marrë pistoletën se, sikur më karikon. Sikur ta gref testosteronin, ha? Herëm të botën. Veski prasysh me pistolet bëhet gjithë ka kësera, ro. Edhe i fmi i vogël, po ta drejtoj pistolet, ti tut leset, po me bëhë sisit brekërëm. A të është pak, po. Ti duhet fiton. Kjo sikur me për ma zemër, sikur më kariko pak. Gangster edhe kur hap shaltërëm. Po, edhe ti hapë. Me i hapë kam, fortër, edhe me mba tjetër mja sa fytin me shikim. Ves ku të shofin, a i du të mja sa fytin. Ves ku të shofin, du të mja hes gërmasin. E, marrë besht. Mja hes zemrën për i vendit edhe mja bë pum, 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 pum. Boje, rëmë, shansi fundit të kam. Shansi fundit të kam. Ja shtif, ja shtif, qau, qau, asë gjoni këtu, mos më shifa ashtu, mos më shifa ashtu se ta numërova njurët balit, mërëve që për jo. Je mirë. Mos më angre mu kishtin, mërëve, ku të kishtin? Je mirë, zikat, erdhe emocion. Ja shtif, ja shtif për tëmë, ja shtif për tëmë. O, kol, o, hej, hej, hej. Okol, okol! Ja! Ja! Ha, që të bo, që të bo, okol, që të bo, bro! Ja, shpa të tem, mos më struk, mos i vi, atyri, aty! Ishem... Ullu! Ullu! Ishem mirë, marop, maroj, maroj, ullu! Jam... Qau! Ullu! Ishe pistoletet, ishe pistoletet! Qau në myth! Qau në myth! Ullu në myth! Si qau! Qau! Jasht për po thëmur, Oskar, jasht, në plod, në plod, si? Në plod, ishte mirë, ishte mirë, stop, stop, jam Franci, stop, du në plod, thëm, o, si ka, du në plod, o, epi, epi, epi për thëm, o, si ka, epi, ku i ke leket, teket, për që leket, du kërcet në plod i papare, i kam ke kasafor, ta më rëmplet, aaa, o, si se pistoletet, ashtu e. Ishe pistolet papisil, papisil, pyrek me siz, pyrek me siz. Babi konviktores. Pyreku me siz. Kujtes pistoletet. O, rop të mota, qaj ke bo vetit, rop. Qa ka, mo? O, si. Qa pëndos të mo, Franci? O, desh na vrau, moj, papa jëtë, moj, po ti. Ti je pipolar, o, si ka. Si të duka? Ti nuk je aktor, ti je pipolar, ti del ga vetja, rop. Qërë thu? Ishe mirë dhe në momenti që desh da ahoj se kur basi deve. Babi, që ke bërë mu? Nuk bërë kërpu, ikë se pëkja caru nervat, rëpë, dilë rëpë, se pëkja caru nervat. Desh të avra me ti qërë, desh të avra me plëmë qërë. Mirë vrati që qërë. Po vetë për burë më the. Po e besove shumë rolin o zikat, jo me vra mu, me vra kriminal të tjerë. Skajtë, s'ka thonë. O Franci. Desh të avra vjeri. Kam. Jena pa punë, prapur! E se do të gjemi punë... Pra pa punur! Jo, babi, pëjtë erda, pëjtë! Da që hajtë dhe shri! O, Franci... E para punë si erë, më më ka stresu shumaj. Do të qetësojmë si këti gjemi nëj punë, nëj shqitë butisë e shfirmato, diska tjilër. Oke, si thështi, si thështi. Qa ke ti si pispilohës të shtash, qa ke? Po kam një lajmë të keshë në fakt. Qa ka nëdhë, që të ra bursa e Floridit? Po jo, Franci, ku marrëshu nga këta? A, për shako? Rrugës, kur po dilja unë me rritin që po bëja të gjiro, të betohem, të betohem, më ndohë që nga mbrapa një beton, më para kaloj dhe më përpjas me mua për balë. Për zonë! Të ndohë si betoni ty, betoni ty për të liste, se të fërë, apo e së të shpet betoni? E së të shpet betoni? Po që atë njësë mërë të njësë betoni?
Profesori me sa duket nuk pas ka hiç mëshirë, ka vendosur t'i shkoj masakrës deri në fund. Tashmë kanë mbetur vetëm tre nxënës të cilët po luajnë për çmimin e madh prej miliarda eurosh. E kush do t'i mbijetoj lojës së radhës, shijeni. Game begin. Që ka po klasa këshumë, duke të bëjmë në lojë me top në gjoqe që pasaj... Ja, për që janë këto këtu? Po qaj lojë me top, më këtu është bërë si shkretë të tirë fare. Po jo, më kjo është për lojë me top, nga që është ka e to lojë top e ras. E, top e ras. Jo, më jo, më duke se nuk është ajo. Ma tje, kur fitoj të shmimin e mëdë, në top e ras, se kjo është lojë që unë do të fitoj, do blej me lekët që do fitoj, do blej një shpi për indërve, po të shpis do blej shpi. Shumë. Këtë dhe pishin dhe dojtë me zile. Kullim rend ka zile. O ti që do bësh? Unë me lekët që do marrë do operoj bajamet. Se prandaj me largohen njerëzit. Ka ere bajam. Po ti në thojtë kishim letë gjithë një 5.000 lekët që ti kishe po bajamet. Nga ki qenë gjithë të vite. Êshtë operacioni shtrejnë. Quna, di që do bëjon? Unë do ndërtoj disa shpi Për shëndetje të dashur. Shëndetje. E para, me lejoni t'ju uroj, ju jeni çerek finalistët e lojës. Keni ngelur vetëm ju tre. Yeah! Çmimi i shtritur ka shkuar në 900 biliard, fisliard, tyshliard euro. Yes. Bravo për sori, shumë i mirë, kjetë falja dhe nga të shpisë. A më bolti më të shpisë. Gana tjetër. Sonte, fatkesisht, njëri ose njëra nga ju do eliminohet. Loja e sotme është shumë e thjeshtë. Top e ras, top e ras! Po të rasa i grush një gjokës, do eliminohesh direkt pa luajtur. I shikoni këto kuadratat? Po përsër. Duhet të esni në gjithdo kuadrat me ratë, nuk mund t'i kaloni 2 nga 2. Yes! Super lojë! Ose majtas, ose djathas, njëri është i minuar. Ka eksploziv të 4, 8 kg. Po përsër, poshtë saj? Po, poshtë asaj, në dysheme. Poshtë, poshtë Eliona, poshtë. Po e kuptohu. Dhe poshtë shkelit e minuara, shpërthen dhe besh shosh. Nga këto eksplozive që është përthejnë vërteta? Po, po nga ato që përdori në luft. Êshtë për shaka, përsor. Jo, nuk ka, po, ku e pesh shakan? Ma shiko fityrën dhe gjithë shakan. Shumë mirë, përsor. Letë vazhdojnë këta të parët, përsor, se unë jam i drejtë. Si pas shortit. Si pas shortit, përsor. Elektronikë është hedhur. Po, si është shorti, përsor? Po. I pari është fistuli. Frim fënda. Fistuli, fistuli. Unë i pari, përsor? E ka nga dashuria, po. Pusha! E ka nga dashuria për ty. Ju lutem, është e ndaluar që bërtisni dhe të ushtroni presion psikologjik lojtarëve të tjerë. O përsor, më mund të thidhë të njerë shorti si në UEFA? Jo, është hedhur 8 herë fistul tire i pari. I dyti dhe i treti mund të bëni si pas radhës, nuk ka problem. Ti. Atere, në shëjën time, kur të filloj koha dhe muzika, fillon dhe loja. Okej, përsor. Kujdes se po shkelet dhe vëni e gabuar, shpërthen se katra, 80 kg se katër. Janë mjaftushëm sa për të hedhur dajtin lartë e të bjeri prapë në vënd. Gati muzika, gati timeri. Filoj. Filoj, përsor? Po. Po, edhe ke e para ka bom, që të pak dhe në kishim filoj. Ka! O, zotim. Më ndohu mirë, më ndohu mirë, prit, prit. Do shkoj këshu i se isha lash për të gjysma trupit. Do futem skiq. Jo, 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 griu. E kam bycën me fatë. Griu. E ka lovat parën. Des, des. Bravo. Yes. Jepi. Po si kam... Prit, prit, prit. Kujti bje tjeta, është të vërteta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, E, po po shu, hajde ti frëmë fëndë vazhdo rrugën.
Jo, jo, s'ka problem, s'ka problem. Të merr një pjesë të gjithë dhe loj. Po pse qanë kotë se unë shkela këtu, s'ka bombë, budala. Hap! Hap! Yeah! Yeah, yeah, yeah! Hajde tafti, yeah. Bafti! Hajde tafti, yeah. Bafti! Nuk shpërtheva, ej! Nuk shpërtheva, ej! Shpërtheva! Ha! Yeah! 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 Nuk shpërtheva! Fitova! Fitova, profesor! Po pse bën koti, unë e bëra, mo? Pse bën koti? Vazhdo! Këtu! Po! Fitova, profesor! Hajde, Leona, jepi, forca! Forca, vari lesh, nuk e asore di! Nuk e mbaj mend ku ishte, po hi! Dile jashtë fare! Ku janë bombat, dormieshtra, se i morën gjitha me radhë? Ku janë bombat? Si? O drejtuste, po si keni vën bombat, mordi? Unë se bëj ma profesor, unë kalova jërë. Edhe unë kalova, profesor. Ku janë lekët, profesor? Nuk ka rëndësi, sepse loja ishte thjesht sa për të shtyrë pakorën. Po, se... Në fakt, po. Regulli lojës e sotme ishte që do eliminohet dikush i fillon emrin me F. Fiskull. Fërm fënda. Fiskulli. Fërm fënda. A, e ke keni të dy me F. Do eliminohet një mashkull. Përsori, e shumë i mirë, faleminderit që më zëllë. Ti e mashkull, Fistull. Si? Ti e mashkull. Êshtë dhe fërmë fënda, përsor mashkull? U është dhe ky, po. Një mashkull me flokë të shkurtra, të shënë si ka hajt ti do me fërmë, Fistull. Përsor, është dhe fërmë fënda dhe unë me flokë të shkurtra. Digjo, shiko, Fistull, ti e mi qartë. Do eliminohesh ti dhe pik, nuk di si ta them më shqipme. Thashe do e kuptoj dhe tashi, po them Fistull për çdo gjë. E kemi vendosur, frym fëndën dhe Elioni duan finale. Po, unë t'kam darë shumë gjatë gjithë tyre vitë. Edhe unë, as pak. Mos u mërzit. Nuk ka asgjë për të mërzitur. Do shkosh, do takosh prindrit. Unë do lejtë shpisi e tim, më përsor. Shpisë tënde, do vesh t'i takosh. Po, së të qësh këtë të të Përshëndetje shikues të televizionit Klan, jemi bashkë si çdo ditë për më të reja të showbizit sot, mbi vendin dhe Europën. Është paraqitur me rreshtet të dendura hitesh e gjithë zona perëndimore, ku na vjen me një bashkëpunim të ri, Elvana Gjata dhe Kapital T, Noizi dhe Moziku, gjithashtu dhe Tajna dhe Ledri, gjithashtu dhe Çajni Tu Bok Show Live, King Kong me javë, vla! Po avashët pak të ndajni këto zësudhen kongës edhe me to Alpes, ka nerva më mor me ju, ja për jam! Ja për javi mua bet! Kalojmë në zonën mesdhetare, ku vjen me një reshje të dendura lotësh, këngëtarja Fifi. Dhe të gjithë to lotë erdhën për shkak që kur pa granitin duke pi cigare me një nga konkurentet e Big Brother VIP në balkon. Ajo ruajti shqetësinë e saj dhe thjesht ju përgjigj granitin me pyetjet qoftë më thu dhe një herë me më thonë, kom ta prej vytit. Kalojmë në zonën juglindore, ku dyshohet që do ketë tërmet të magnitudës 5.2 ball në gjithë zonat bregdetare, dhe kjo dyshohet nga një shpërthim që ndodhi në zonën e Dubajit. Në fakt të gjithë menduam që ishte shpërthim, por si pas me to Alpeve, ishte thjesht një kërcimi Enca Agjiaj duke bërë të work në zonën e Dubajit. Dhe valo do arrinë deri në zonat bregdetare të Shqipëris. Nga unë Alda Prifti, ju falenderoj për vëmendjen dhe bashkë do të qihemi të premte që vjen në Klanifornia. Tani e kuptoj shumë mirë që teksti i këngës Unë jam djallë dreq, por nuk jam i keq, qen ka i bazuar në histori të vërtet. Dhe pse? Se tani do të vi ai djalli vet.
Se ka kjo kameramoni këtë blisin që shkrepë shumë, se komërta ngrejt, na i dite me këtë komërta. O Luqi, ku e ke veshjen tënde, pse t'ka lënë sot? E kam lënë pastrim kimikmin, që ka le problem? La, shik pastrim kimik, të u bom ka 12 vjetë, kishte një telefoni këtu, ishte buzi guask. O zoti Luqi, po si e ma? Sim the? O, zoti modo, zoti Luqi, thot kjo mërshimi. Hajde Luqi, hajde këtë. Na e ke mërë dorën, mo, na ke bo këshu. Sigur djalli, sigur erdi Mariza Ekonomi, na ke bo. Nuk ta një mo fare. O, zoti, më thumë, zoti. A, jo. Luqi kuptoj që ne këtu njerëzit në tokë, i themi zoti Luqi, zoti. Shë i thonje, i thonin zoti, e? Shë i thonje? Në shenjë që me pak është, në shenjë respekti ose statusi. Ok, më regull më shumë mirë që e përdojni këtu. Si e ti, zoti Marina? Mirë jeni? O, Luqi, për nuk i thuet një femre e zoti, për në si doj që tjetë. Më thuj njerë, që e keqje të soli? O, le e më merdin pruni e keqje se me thonë drejtë nuk vi gjithë moshi për ju e dini se kam edhe atjen ferra disa shqiptarë komo. Se ka shumë shqiptarë? O, disa shqiptarë. Feri është bëgë shuëlla, po të temë full me shqiptar. Bires, i ka mapë veç, i ka mapë shuëj tip minibari, me koktejle, me këshu. Bëjmë koktejle këshu me zjarë, me tymra, me gjërë aty, ne? Edhe më lidhen për e shqiptarët aty edhe vdesin, Marina, se qka një fiksim me full vetëm për politikë. A, po ne kemi tradit, lokalin dhe politikën, nuk i heqim. Ure, po të themu vetëm për politikë gjithë kosë, Bires. Pra na i erdha për këtë punë, se më ka thonë njoni për mesjel sa porësi këtu. Kush, ma? Si e ka imër, a i balerini më. Si e ka imër. Garo. A, këmë, e më verë ogja. Për nuk është balerino, o Luqi. Ja, qa, politikan. A, pra, politikan, pra, zdo. Oke. E, o Luqi. Biles më thajsh, kër i thash do shkoj ke Marina, më tha, boj, 100 herë të falja prej me, e tha. O, larkë qo. Se larkë qo, qa ka. O Luqi, hëmë o Luqi. E, ka ardhë këtu. Dhe më tha mu të lutë, më tha do t'jap ca porësi që ti qash Shqipëria dhe unë po t'i kaloj ty, t'i bojë ripost. Do t'i bojë ta një direkt. Do t'jap bile si programun të ashtë. Do t'i bojë ta një direkt, direkt. Do t'jap i programun që nuk del fara jo, më ripost më cept. Sa jap t'i tua qirë, po. Më ka dhonë ca mesaje që më tha të lutë, më shumë tha qoja poplit Shqiptarë. Qa mesajesh? Popli Shqiptar, tha, ju ka bot truni dhalë, vetëm të folë, tha, për politika, në arru, tha, vetën e vetë, tha, të umor, vetëm e butë e liqe, tha, të umor me gjonat pa vlera, tha, ka në arru, tha, se kush janë Shqiptarët në të vërtet, kush janë vlerat e Shqiptarit në të vërtet, si s'doli, tha, si nuk doli, tha, njoni, tha, që të vrasi vetë, tha, me 4 pluma në kurriz. Luqi, sa isha duke thënë që bravo, pas ka ndryshuar e në veri, po ja, doli stili e në veris, direkt. Ja, prit, se më thaj 100 herë, kur të shkosh të aman, thuj shqiptarve, jeni hutu mas Facebookut, mas Instagramit, edhe keni arru që vlera tua e janë shumë erë më të rëndësishme se sa ato që ju shivni për ditë në internet, tha. Qoni dhe merë një situatën dorë, tha, se ju jeni ata që do ndryshoni venin, tha. Po mirë, pas ka folu shumë mirë. Po të them, shko edhe thuj këto fjallë, tha, ju lutem shumë, tha, mos arroni vlerë ata që kanë zjerë këj ven, mos arroni figurat që kanë zjerë këj ven, ku është, tha, Sajmiri Love Story, tha. Ku e latë Sajmir në Love Story, të mërë, tha. Asë një postimo për atë njëri, tha. Që ishte një vlerë që dolin nga këj këmbë. Të gjohë. O, Luqi, të gjohë, tua e më verit për edhe shqetsimet të tjera, okej? Ta kaloj të shkuarën, të ci për para. Ore, jo vetëm për këtemër, i ka hyp dhe i nervi më pio një 7-8 koktejle, tha bjerë dhe ca shotë, sa si. Ishte bo dhe. Dhe, pse? Tha, më ka kapi i not me këto tekse kalamolliqe që bëjnë, tha. Me këto tekse që janë duke shkatru, tha, i denë, tha, se ne, në kohën tonë, tha, ka pas qef, kongë, tha, për pyjet. Kongë, tha, për arat, kongë për togat e mbjela me grurë. Ku janë këto kongë, mërë, tha? O, Luqi, tani... Që janë këto kongë kalamoj shqipoj sot, mërë, tha? Gjoj, që ka të drejtë për tekstet, ka të drejtë, se një pjesë e tekstve nuk janë dhe a ishtë të duara. Ora, diqa, tha, ora, veç mos marta i butrinti, më tha, mu, këtu. Se? Se? E ka kapi i not me këte kongë në rej që kanë zera i? Se? Po, tha, që ishtë a i tekstë, Ku zemra jemë, qa na bonet. Po të them, kure në gjunat jemë ferë, se i vejmë në jërë këshu,
vejmë amplifikator, bëjmë instalime atje komplet, bëjmë shuj, vejmë na e këto kongu të reja, po të them unë, qa ishi, Stalini, pa. Enveri, më po, Kadafi, oh. Edhe Kadafi, mërë edhe Kadafi, po të them, than gjith me i zop, pu ku ka shku kjo ven nuk jena tu e morë, më veshë po bëhet të dynjo. Po pse? Po se than e ka degeneru më këtë ven, e ka degeneru, tha. Që janë mërë këto kongë, tha. Që janë mërë këto kongë, tha. Si si boni njoni i dedikim saj mirit love storyt. Luqi. Me gjitha to emocione që në dha, me gjitha to trëndafile që than, i shdukim to figura, than, edhe nuk i kujtoj më. Luqi. Edhe me kongët, ma tha i qinë erë, me këto kongë leshi që janë duke bova, ku ikën këto kongëtarët, tha që i than, vle, ku është Kozma Dushi, mërë, tha, Kozma Dushi, më, ku është? Po i ikën këto komarina, po veç mos arshin fërë, tha, sidomos të kongëtarë të ri, tha. E të mërë shpëqenka. Mirë Luqi, falimderit për porosit. A, si problem, farë, vetëm të lutëm shumë. Farë. Kur mos i arroni figurat si Sajmiri, këta kesh prej meje, falimderit. Që ke infektuar dhe ti. Po Luqi, një, s'ka në që në që të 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 minuta që vonohet. Ska dhe lezet, se pasaj ankohet kjo unë. Ha, ku jesë o vonove 2 minuta? Moj Valenka, moj Valenka. Ka një shpirt ku jesë më bërë më rak. Tha shtëndovi. Unë duke së kërpo ankoje. Po ku je, moj? Se ca sta lë një pjesë, ta një pjesë tjetër. Në mori mandi mi. Qa, sa e mirë që i qeke. Faleminderit. Duke ti qeke në ato. Ditë të tua të fundit, se të pas kanë rënë gjindë në supë. Valenka, nuk konkuroj me ty, nuk konkuroj, kështu që. Shkemi nga ti një herë. Po qatë kemi me amë. Sa halët e tuja të të gjojtë. A, man, të keqen, që të kesh nga unë. Unë jam aqë shumë nga rkuar, po kur them aqë shumë sa po derë dhe mi marina dhe po influencoj tjerët. Negativisht, me këtë frymë negative që më ka kapë mutë, me thënë. Në që kuptim, atë thash, para nga dy jave, që unë davam atë karabulakun tim në failin. Po, më thë një arsua bë puna ndarjes shpisë. Në gjy gjemi akoma, në gjy katë lartë. Po, do të shkojmë e vitën, pa, do presës, do vonoj, s'kemi që atë e vëmë, shtetër. Nuk ka se ka gjy katë private, që të marrë është punë shpejtë, shtetër. Jo, e të merë shpeqenë, ka se tani imaginoj që ti vazhdo një tonë me ish, burri dhe gruan e ti të rej, nuk di që të them. A man. S'paske faq që qenë ke kështu e karikuar shumë. Ja me karikume, ja me agjitume, më vjetë fuzë gjishtat e të vjellë, e di që bërëmi. Shpin, sumë si shavdot me syë ato shumë ruflat. Po pra. Si do mos atë shemre njerë, shizën e djathit, bulmetit, një tivoni mur me gips shpis. I hapa i derë nga krahu im. Po. Po toti që mos kisha të boja fare, hyrje dalje, jo, jo, jërë. Po do ti që pap mbje bashkia, ma sekuestru. Se? Ke bëth të ndërtim pale, pak ma mjullin me tulla. Ngella si pëjmë, qarë të bëjmë i shpirë? Smecën, smecën, fare! O, Valenka, se se kuftoj tani, tu mbjullë shtëpia, po si ja bëndi për tyre për dalë? Se s'ke asë derë? Kyqa, ka dritare bonjës mi. Ka tubi shkarkimit shiu. Seriozisht e kemaj? Po që të bëjmë? Po për pazaret si ja bëndë? A blendo një gjë? Shpirti me qikrik, po t'i thuj që unë e kom shpin 4-4, se palati është 12 kaq, po problemi nuk e kam kur zbres ka tubi. Po ku? Sa shu jam njallun, pa e kom kur hypi. S'ja më do se le, në gjaj këshu si ato striptistet të për tuba. O, Valenka, vjen shumë keq, po të paktën, shpresoj që t'ja kalosh mirë kur si e në shtëpi, se mi në shtëpi t'pas ka ardhë këtu. Aman, se edhe në shtëpi më ka ardhë këtu. Po pra. Edhe jashtë më ka ardhë, nuk di që atë them. Këtu këtu në të dy. Mirë që ri jashtë me shpirë, po duhet me duru dhe kalamonin e asajt shemrës, shqitës e zbulmetit që më mori burin tim, më sakt ish burin e failin. Seriozisht e kemoj? Përveç atë, duhet me duru dhe 12 kalamoj tjerë, që ky në faili, ish burin, i ka me gratë e lagjës. Hajë kuptoti, sa e ngërku me jomë. Po më shpërthej gjindë mi, nga strezi. Po duroj do të mo. Dhe shumë kush do të ndonë të ti ndonë dhe kjo gjë, dëgjo Valenka. Se tani po bëshe pak e pa besueshme, kupto dhe vetë, se që shkjo tani 13 fëmit pa lishëm të ish burit tënë. Ma dhuj që kjo është dyshim, apo është bindje? Seriozisht e kemi. Po unë flasë me faktin, misë flasë me amëncime. Po ku e ke faktin? E bëjmë me matematikë, me logaritë si eshtë. Këto kalamojtë, gjithë se cili për tyre ka nga i nonë. Kjo nona e se cilit për këtyre kalamojve, 12 kalamojve, të paktën i herë, i herë njët në vetë, ka hypë këtë taksia në failit.
E kupton veti. Po Valenka, vashit një çik se e bëre këtë në Fajlin si me që Leonardo DiCaprio. Tashi me thon drejtën Leonardo DiCaprio s'është ai? Po. Po t'le me barme i t'puth me ngush. Se mos ke ju bjen taksi ma të ti se... Të demontoj po s'ken, të kap nervi mu e diti. O, Valenka, qëtësoj, qëtësoj, Valenka. Se të du shumë. Po po e kuptoj. Ha, se s'durën të nga të njëme. Qëtësoj, Valenka. Të kanë të kusë ma mua. Më dërgoj një qikë si, një kosishtë, 13.000 ti i takon ku dalin para lagjës të? Majna, po të gjëmë vëmëndja. Unë këto kalamoj, i laj, i shplaj, i tërgoj nga i prallë, i vej në gjumë, punoj nga mjesi dherë mas dite për këtonë. A kupton apo ja? Tani, se du të kuptosh një gjë, se kur gënjen, ka një limit, du të apushosh një moment, se që shkjo që edhe të ish burrit, edhe po i thuaj që janë të paliqëm, dhe tani na i edukone, na i ushqene, ku di unë që i bën ti. Si po të rejme, a jënë të rezi, ti di që unë nuk rej, ajo që po të thosha, ajo që po të thoja, unë i bëj me hongër, se po nuk i bona këtyre me hongër, nuk haja zvet mi Marina. Se? Jo me edukatore, kopshin. O, Valenka, po këta kështë të që fili moj. Pi kam raft, mu e gjithë tjerve, pëse së të dishe tje, së ta kështë thonë më përparon, se mu më njëpë gjithë Shqipëria që unë jam edukatore Valenka mi. Po pjetër vetë, Valenka që co. Lëre, lëre Valenka, mos u shqetëso më, mos u shqetëso, dy gjo. O, urdhra. Me rëndësi që si jemi lagjën tënde, kjo është me rëndësi. Ti do t'kisha rëndësi sytë e balit. E, ma pretë mëdhe, jo Valenka unë po ikim më mjesë. Ku dhe ikës të ashi? Po marë taksin t'i këtë e një shfiaj që. Kujdesi me taksi, po, përti i porosi para të t'ikës, se t'i e di që t'kom pik dobet. Qa? Fmis, foli. Se e kryo personalitetin e vetë që këtu kjo. Faleminderit, faleminderit. Mjera ata që t'kanë edukatora. A ishe. Hasan Bey? Po shikon varre dhe mendon si duhet varri ima ishe. Hajër! Mas më thuaj hajër, kot. Ja matë shko që valia ishe. Aliqo a ishe. E të grulla ishe. Hajër, Hasan Bey. Ja po mas, Hasan, ja po mas. E zelë. A ishe! Po hapë gropën dhe më varrosë është mua, a ishe. Ja matë, s'ko që vali. Qukur! Qukur! Jo, Hasan Bey! Kjo nuk është punëtor varri. Nuk është punëtor varri. Do me thënë, po me trastoke me këtë këtu në gropë. Jo, Hasan, jo! Po qëfar, qëfar? Po hapim pusë, Hasan, që t'kemi ujë me bollik, Hasan! Qëfar po kërkon dhe Aisha në Vareza? Vërtet do të vrasi dhe të varrosi Hasan Beyun? Pa i punëtori një serios kush ishte? Të gjitha këto dhe shumë dhe tjera do t'indisi në mollën në gangë qdo të shtunë prime time në TV Klan. Do të ftojmë në këtë skenë një pronar shumë sukseshëm i cili javë pas jave provon bizneset e reja. Vetëm një gjë nuk e ndryshon kur. Tavanin, Fatima! Marina, po ku je mërë dahur? Po ku je mërë dahur? Po pëse kjera elektricitet dhe dy mërdak, se s'pa e mërë vesh mërdak. Qingë e shumë shumë i ka njëtuar. Me thonë drejtë shumë shumë bukur studi, edhe unë vetë jam vesh bukur sot. Po, duke shumë bukur sot vërtet. Mi më i rrull, nuk i futë do të i rrull të avonit, i rrull mërë i rrull. Pitova se i kishën bërë mirë. U që me këto lomarina këtu mërdaku, po fati, po ta një qak e pësi qingë e kështu. Le e dëgu se mo shumë se të kom që efty nuk kom as një nga këto personajet e ekranit. Mo, ko se pa, pa me. Mo s'gënje ma. Ja, nuk gënje mërdaku. Po shë të reda erë që po gënje. Ishte i dite me maki, i dole, unë thashë, o, Marina, omi. Tha mu, mo se lajt gjomi, në qënë. I gënje. Jo, fati, jo, mos ma shtronë. Folet direkt, dëgu. Po normal, po fatim, jemi mishtë mirë neve. Zuaj njëherë, ha, që kemi të renga ti? O, dëku, po të them, më ka ikë truni, jam zon me bedrien keq fare se u fiksu, ti shko me Jennifer Lopezin, ti shko me Jennifer Lopezin. Qysha, qëna? Mu, po të them, mu, po vërremi, ka i gjua jo ty, se ajo ty t'ka bo kongë, po të mu. To shka kongëm ka bo moja mërdaku, se që kishtë nëzirë një kjo Jennifer Lopezi, se o rokele të ro e pati, fati. Tre erë fati, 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 ajo. Jo, jo, fati, se dhe ti si pas këtë gjuar, është pati. Është pati, ajo?
Po pra, edhe ne e kuptum këte, sidomos Bedria e kuptoj ma seancës dytë ka avokati që ta dishti. Që a i thote pati, jo fati, taku, që hargjum gati nuk e mojmen 800.000 lek, do më dhënë me avokata, më kuptoj, që ti kisha ta shim rapsh, nuk ke di, do më dhënë. Që dhe kisha bërë, ma? Me 800.000 lek, e? Okej, halë, okej, gjo. Pa vi fasat direk, gjo, me, shpere, shpere. Je i pregatit e la, më kuptoj. Po fati ti që se kam dëgjuar që potezë lokali shumë mirë. Shumë mirë, gati, ja 700 lek i kena bo për mërëm. 700 lek, vja, i 200 që i 200 lek. Po jo mërë, da, ku më po them kam nisi biznes të shi, asë më shef mu si jam vesh të shi. Po e shosë, dukesh edhe shumë bukur kështu i veshur. Po, si dukem, da, ku, si dukem, mamma. Dukem si shef sale, bro, me pas qef, da, ku, po gjëmu. Kam nisi biznes të shi, Marina, jo biznes, po super biznes, kam fillu bëj pashaportat e mija. Që do thot kjo? Po nga që u bo nami me këto Green Pass, du në gjitha ne Green Pass, a ke Green Pass, a ke pashaport. Pa. Edhe unë kom shpik ca, fat pas. Se, si konceptoj prap. Shive dagu, ta shpjegoj. E di atë qërë kod, është një qërë kod. Pa, e di. Shumë bukur të shi. Unë kom bo pashaportat e mija, që nisë nga e pare që quhet Pel Pass. Pel Pass, që do thot? Që ta them më shkurt, është pashaporta pelave. Do me dhënë, me scan kod, e shefa i aty edhe dalin gjitha ato që i ka të bo me gjoksin, bëthët, gjitha me radhën, këpëton? Edhe i ka të vërtetu ma jo, ta ka në futën lokal, do taj se ka interes vincurat me pishisha, më këpëton? Po këto që si kanë të bëra? To që si kanë të bëra, nuk i bëjmë fle, pare, s'ka pashaport për ato, që du, kush i do në lokal ato? Të dem një mdhjet për nohen. Kurse mas taj të dyte që kam është lats pas. Kjo është super pashaport, dago. Këte më kërkoj shumë qunat me thonë drejten, ose ndryshe, me të thonë më shkurt, është pashaport a lacave. Që? Që përmbaj? Që tak, e boja i aty direkt e qërë kodin, a më kupton? Edhe del gjithë qa bakra shka vjedhë, ku ka vjedhë ekra, ku i ka shqit, mësa i ka blekin ne hekrit, ku e ka që masnaj. Do me dhonë është super pashaport. Pra, dhe pak fjallë, përbën pashaporta vetëm për të futur në lokalin tënë. Vetëm për të fut lokal, dako, am kupto, për me hy mrena, ja bot direkt bodyguardit, bodyguard. Bodyguardin e lugruja, do me dhonë riguja vetëm. Po ti? Të shëronë, unë rrim banak mërë, dako, am kupto, kalohar e një mdhjetë pastaj, bohem spitalin, ti e di. Po, gjithmonë, kam super biznes. Nuk e arroj spitalin. Dhe ta shi një nga mu e funi që është, ajo është super pashaport, dako, ajo është ultra all inclusive, dako, quhet pashaporta tavanore. Am kupton? Kto se kuptoj? Pashaporta tavanore? Pashaporta tavanore është pashaporta që i përfshit gjitha. Let kesh qenë kriminel, let kesh qenë më po kokra bastardit, aty del me diplom, del super, super profesionist si njeri, edhe tak lejosh me ju lokal direkte. Po pse kështu me këta? Po që të bëjmë mërdaku? Shpikim nëj pashaport, që të bëjmë? E marrvesh, paske bërë gjithë të mundim, vetë për të futur të këti. Dhe po them gati për 2 ditë që kur kam shpik pashaportat, mund të kem po gati këtë. Sa? 2700 lek, më kupton? Paka shumë. 2700? Po, i pash bank sot, 1700 mi merë komisioni që mi merë mujë që ma kuptoma të hapë. Edhe jam mirë si biznes, do me dhe si fillim. Kam bu këtë reklamën në Instagram tani se kam api faj që pashaporta online 24 orë. Edhe besoj do ngretë si biznes. E ke besim? Me gjithë lekët sa do fitoj pastaj, e kam sistemu si gjo. Këtë radhë është ndryshe? Daj, ke i kam rrujt, do më thonë, zdu fare ti prek, i kam thonë dhe të shpis, mos i luja s'njoni këto, këto si që i morim direkt vetë. Pra, për qa për investon këta? Bi i halë, i gjohë, a lindë quni, a lindë gocë, ose djetë, tak i futi i rrujt. Hop, ta voni direkt, që duket komplet bagjo, më, a kupton? Po, e marrë, bërë. Miro fati, të rrujt sukses, e që në të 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 Ja ku kemë mbërritur edhe për sonte në fund të Klanifornias, faleminderit vërtet shumë që na keni ndjekur, ne do shihemi sërish të shtunën e ardhshme, deri atëherë kaloni sa më bukur. Mua, natë mirë. Po fëmijët e sotëm sa i paskan telekomandat. Çfarë thua moj? Ne kur ishim mosh këtyre nga ato me bateri kishim. Si pull që peni. Da. I wanna be loved by you. Ej, nene. Po fati përsa përkër që i ke veshur, më kusht ka veshur kështu? Gati, gali, shoje. O da koj, me bari në. Ah! Ah!
nga ku se më kazoni halë në më petrishtje. Jo më pëse mbyllë dhe, jo më të vazhdoj me viqik u burë. Sorry,